Bardhazia te kemi takuar në debatin tonë, ndërsa ne jemi në një situatë debati, Kosova është në tensionë. Po, duhet ishin dhe ne në tension, por ne na ka rënë tensioni. Nuk e di pse na ka rënë tensioni sa kur ngrihet tensioni. Po, pra, po provokimet tona kanë tension të lartë. Normal. Po sikur të mos kishim fare sportele Erion. Çi thua ato sportelet? Mos sportelet si sardele. Në Albania. Në katër anët e Shqipërisë, moj. Po, gjithë ato sportele. Futesh nëpër Tiranë? Sportet. Zyrat janë këtu, zyrat janë tje, një pallat tu, një kat atje, një. Ora çfarë bëhet kështu? Bëj një bash në një vend valla se na çmendet. Ose sikur mos kishim fare inspektor. Ah, se kur të marrin telefon ata, unë jam inspektor filani. Oh, jam inspektori si të filmi. Sa më shumë inspektora kemi, aq më pak punë bëhet. Ose sikur mos kishim fare zer fikse. Se çi tuam zer fikset ne? Ne vetë ndezim vetë fikim. Po pra, pe atje. Më mirë të blejmë kova vetë valla, Malikova, Malikova çu të zer fikset kot. Ose një gjë fantastike fare, që të mos kishim më zgjedhje lokale, mos kishim fare gropa nëpër rrugë. Fare, më fare të iknim kështu, domethënë, pa grupa? Të shkonte rruga vaj, më vaj, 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 vaj. Jo, me këtë s'bie dakord. Pse? Nëse rruga është pa grupa, të ikën vëmendja mor zotri. Të ikën vëmendja dhe vritesh. Kurse kur ka rruga kur ka grupa, e ke mendin aty te grupa, se mos bie brenda. Dhe monumenti i mbrëmjes së sotëm Erion Kristo, cili është? Monumenti i sotëm është monument për kodet. Kodet? Po. Ke filluar flet me kodet tani? Tu më gece. Tu nuk flasi me kode, por ne kemi nevojë për kode, se ne i kemi kodet, por nuk na hyn punë. Kodi familjes, familja Copa. Kodi punës, njerëzit punojnë të shtunë as marrin rrogën. Kodi penal, vret dhe del na burgu. Ore, këto kodet që kemi ne i kemi për i bret. Imagjino, po s'është ky problemi që kam. Problemi që kam është që secili nga ne ka një kod në mendje. 3 milion shqiptar, ajta zhbllokosh 3 milion kode. Prandaj duhet të bëj një monument për kodet. 10 kode për Floriri, kështu të mvejnë, edhe një 3 milion kode të ndryshkur në shesh, që t'jenë të vegjil, që ta kuptojmë, që kemi nevoj vetëm për një kod, se për ndryshe do i them atyre që kodifikojnë, që t'ju prishin punë. Pra, në duhet zhblokusi. Po, zhblokusi, po. Mirë. Do të shkojmë në gjyq me dy kauza shumë të rëndësishme, të cilat do t'njeni pas pak. Një gjë fantastike ka ndodhur në lakto ditë. Që kishim ka shumë kohë që me zi e prisnim. Deputetët më në fund kaluan nga lista e varfanjakve tek njerëzit me rrogë të mirë se i rritën rrogën vetes. Po, si theti, si u rritë paga, papap, u rritë paga. Kështu që këtë do ta diskutojmë si gjithmonë me miqtë mrekullueshëm. Mirë, vjen në studio Lush Susaj, ai është pedagog. Ju si pedagog kërkuat rritjen e pagave tuaja. Po ata që miratuan këtë rritje, nuk kanë të drejtë të pretendojnë në një rritje? Si mendon? Patjetër. Nuk. Patjetër që po, je pro, domethënë? Patjetër po. Je dakord? Unë jam dakord të rritën pagat dhe luftoj për rritjen e pagave, por duhet rritur ndryshe. Duhet rritur në blok, duhet më programuar, jo paga rritje të rrovrap, duhet një studim, duhet një shteti është sistem. E nuk ka pse çalon, për shembull. Si kë quan blok ti? Ish blok menat apo? Jo, ish blok. Po. Duhen rritur pagat pasi të bësh piramidën e pagave. Po. Dhe un për shembull si profesor kam një pagë bazë, kam edhe i koeficient që kur shumë zoj pagën tim me koeficientin del paga e presidentit. Dhe nuk e se si rrit vetëm kupolën ose piramidën autokratike të shtetit, me gjithë respekt që kam, edhe lën pjesën më të madhe. Vjen në studio Halit Valteri, ish deputet. Ajde, zoti Alit, të ftoj të ulesh, ose eja këtu pranë meje më mirë, se ti duhet i mbrosh deputetët, se ketë njëjtë ndjeshmëri, pse bëhet zhurmë për një gjë kaq të vogël? Si çdo gjë në Shqipëri ku histeria që e ka plon media... Pra faj populli e ka? Jo, populli, po t'ishte populli, ishte quar, ishte rëzuar, ta, po t'asim histerin e Facebookut, histerin e komenteve, histerin e një kau politik... është histeri, e? Nuk ka të drejt fare? Po, është ajo që tha profesori, që është bërë rritja e pagës presidentit dhe shumë zohet koeficienti i rritjes pagës për një mi... Po, kryeministrit ju rrit paga? Një arsye, kështu që për 0.03%... Po, ministrave? Apo, kush është deputet? Po, edhe, kush është deputet? Jo. Edhe ministrat. Të gjithë ministrat janë deputet, faktikisht. Jo, nuk është e thënë që gjithë ministrat janë deputet, po, e rëndësishme është
sot do të themi diçka, vërtet. Ta mendoj mirë ose keq, por çdo profesion ka nevojë për dinjitetin e tij dhe çdo profesion duhet paguhet sipas dinjitetit dhe sipas asaj që i takon. Kemi qenë 2005-ën që me një lloj si ti themi, po do të thënë, ata që kanë në dorë të rrisin gjithçka. Pagat e pensionet nuk kanë pasur mundësi të rrisin atë që është 1.170.000 lekë të vjetra ka qenë rroga e deputetit kuvendit shqiptar. Atje është gjuna. Okej, mirë, vjen Zaçi Islami, miku i emisionit Bardhazi, e Zaçi i dashur. Ne jemi në luftë apo jo, se kështu thonë të gjithë, po deputetët janë në luftë? Në kë luftë? Në luftë më, a jemi në luftë? Me mulitetë, se ata janë në luftë. Jo, jemi ne në luftë. A ne po? Po, ne jemi të gjithë në luftë, po deputetët janë? Ne jemi opozit. Po, në opozit, mirë. Mirë, a ishte e nevojshëm rregullimi i pagave të deputetëve, ministrave? Ishte gjëja e fundit që duhet ishte bërë, zonjë. Ishte gjëja e fundit që duhet ishte bërë. Dhe duhet ishte filluar. Po, në fund e bën ata, ja, sa po mbaron edhe lista, në fund e bën. Po mbaron legislatura tani. Jo, ishte gjëja e fundit për një tjetër. Duhet ishte filluar nga niveli, nga minimumi jetesës. Aty duhet filluar gjithçka. Të përcaktohet njëri minimumi jetesës në Shqipëri, sa është, pa? Me qëllim që të gjithë njerëzit të trajtohen të barabartë, të paktën shtresa që nuk ka biznese dhe nuk ka të ardhurat tjera, si që janë pensionistët dhe shtresat e tjera të popullsisë. Pastaj duhet të vazhdojë me ngritjen e rrogave të tyre, se ngritja e rrogave të deputetëve është skandal për mua. Është skandal. Varet se e mendon. Po ja, e tha mendimin e vetë, kështu e mendon. Po, nuk është se na tha ndonjë gjë, tha është skandal, kaq. Ideja është që sot... Po pse është skandal, argumentoj pak skandalin. Ne sot kemi deputet... Ja, se pse është skandal. Ne sot kemi deputet sekser që rrinë në përzyrat e drejtorve. A duhet i api, a duhet kemi i deputet që realisht paguhet, që të marrë një rogë, paga e deputetit... Se paga e bën dallimin të jetë sekser ose jo, për shumë? Pa tjetër që e bën paga, pra se ne themi duhet kemi polici me kualitet, ndërkohë që paguhet 450.000 lekë. Me qëfar do të luftoj krimin e me 450.000 lekë, merë më pak si një roje private. Po sa ka një deputet rogët luftë? 1.170.000 lekë, sa merë ndorë? Edhe nuk i dalin? Merë më pak si një punoj s'call centeri, që ta dish. A ka 1.100.000? Po, nuk i dalin. Nuk i dalin? Jo, nuk i dalin. Përse ku shkon? Po pa tjetër se ka për të levizur, ka për të bërë një... Ata e paguan shteti dieta, karburantit të tëra e paguan shteti. Sa dieta e paguan? Ma thuj mua. Po jo, po ma thuj mua. Unë nuk jam deputet dhe nuk e di. Po që të flasësht duhet kesha... Të bëjë rogën e një deputeti në një kohë që pensionisti... Të lutem, në një kohë që pensionisti ka një rogë... Pensionistin me deputetin... Ka një pension 80.000 lekë dhe 90.000 lekë... Sa të merë drejtues i vetingu ty? Se nuk fletë për ata, që nuk bënë asë i gjë. Po dalë si që ka ardhura dhe leje kanë thënë për ata. Jo, pra jo, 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 të lutëm shumë. Marën 2.300.000 ata. Ja, s'ke prapë informacion. 7, 8. 7 i kanë bërë tani në regullë. Sa të mërë kreju shërbimit informativ shtetëror. 9 kryetari. Ja, presidenti 2.570.000 lekë. Bëhet 4.250.000 lekë. Kryeministri 2.280.000 lekë, bëhet 3.939.125 lekë. Kryetari kuvëndit... 4 milion lek, me i fjallë. Po mirë, të pasur që nge minë. Po nuk merë 4 milion lek, për rion. Jo, nuk merë në dorë. Gjo, alidim. Se i ka vënë vetë takë sa të shuë. Shikot shpegët i shka. Edhe kjo rritja, me që Zaçi po thotë për pensionet, edhe kjo rritja do rrisi dhe derdje në kontributeve. Nuk flitet për vetëm 120 vetë aty, po flasin për 160.000 njerës administratë publike. Dhe kjo në 120-ja, që bëhet kakofonia, është 0.03% e vlerës. Tani që fa ndonë? Sa është administrata publike? 160.000 njërë. Sa e ka Gjermania që është 70 milion banorë, zotri? Ore, zotri, tani... Jo, dale, ti flasim gjera. Tani, ti përkua sa administrat, kërja përsa për rritën pagat. Jo, unë të them këti që ajo administrat me në 160.000 vetë është thjeshtë administrat partijake, nuk i shërben kytetarit. Ore, atë keni ramën këtu, kur të vi rama, meru me ramën, nuk po të them për rritjen e... Qfar po ndodhë me ato
arritjen. Kur të vi Rama këtu pyet, ore ti hajdu të thuaj, këto 160.000 njerëz i ke partijak apo si ke partijak? Un po të them tjetër gjë, po të them që në 160.000 njerëz që rritet paga, automatikisht rritet derdhja e sigurimeve shoqërore dhe kontributeve, automatikisht do të ketë indeks në rritjen e pensioneve për njerëzit. A jam dakord unë me atë që theti? Un jam i pari që bërtas dhe them minimumi etik duhet përcaktuar, që mos kemi më mos kemi më 30.000 lek asistent sociale, 30.000 lek vjetra. Këtë hajde ta diskutojmë ne, po se po i rritet rroga 140 vetëve. Tani, kanë bërë shumë gabim që se kanë bërë 7 milion. Për hir se sa do ta kuptojmë diçka, Ornela e dashur. Me këtë nivel të tezë që ke ta bën 7 milion. Po e ke gabim o zotri. Neve po flasim sa para marrin këta njerëz në dorë. Një prezantues emisioni i cili e zgjedh vetë televizionin ku do të shkoj, sepse është i lirë. Miku im Erion Kristo, po flas për që nuk i ngel qefi nëse e marr për referat, e ka rrogën më të madhe se deputetit, sepse quhet provision. Jo, nuk e ka më të madhe se deputetit, e ke gabim. Po jo, këtu ka më të madhe se prandaj duhet të bëjmë deputet tani, e kam ndarë mendje. E kam vendosur ç'do bëj. Po po e kam ndarë. Sa para duhet të kuptojmë diçka? Ju po merrni shifra. Sa para merr në dorë zotria, që është funksionar dhe presupozohet që është zgjedhur nga 10.000 njerëz. Prap merr pak tani. Prit. Prap merr pak. Kthehem sin kohën e partisë punës që ishin. Si do ta kthem? Marangoz dhe dilnin e bënin atë punën, vullnetare. Nuk ka punë vullnetare. Puna paguhet. Sa për të rrugës do të jegjës 425.000 lekësit. Edhe sa merë në dorë deputeti sot me gjithë rritjen e pagës, na e thuaj pak të lutem. Kush është 425.000 lekë? Presidenti, sa do të jegjës? Mos u merë me presidenti fare, merë me deputetin. Po e beja deputeti, jemi deputeti dhe ministrat, po. 2.000.000 lekë në dorë. Më thuaj përqindjen, sa i hiket na... 30%. 30% e rogës, do në 4.12, pra presidenti ti del që të marrë 300.000 lekë në dorë. 3.000.000 lekë. Kaq merë. Dakor të? Tani, një gjë që është në sens të lutem. A mundem pak se jam tek ekrani, Zaqe, jam tek ekrani, është no sens rroga ministrit me rrogën e deputetit. Se? Po ka një rritje këshu të pa konsiderushme fare. Po ministri ka më shumë punë, ka më shumë detyra, ka më shumë përgjegjësi, ka më shumë strategji për të bërë. Ministri ka shofer. Ha, ka shpenzime. Prito ta shpjegojnë. Jo më rjo, ministrit ja paguan shteti shoferin, ja paguan shteti makinën, ja paguan shteti sekretarin. Ja paguan shteti stafin që e diti që deputetët lejnë nam jashtë kuvendit ku janë ato kancelarit të fotokopiu fjalimin. Juve ju duket për qeshur, po ashtu është. Kjo që nga shumë e bukur. E kemi bërë ne, më kam bërë unë. Ti hapim një fotokopje kështu, në ndihmë. Do të dalemi, vazhdojmë. Nuk po dalemi, Lushi, Lushi. Lushi i qendrimi se kam unë. O sa çe? Do të thuash sa herë ka dalë ministria ose ministri i financave në treg të shikoj sa si ndryshon me kërdin për ditë me ditë. Për ditë në zyrë. Po, Lushi. Jo në treg, në treg. Ja, ka dalë për me bujqësis ka dalë. Po. E kam menduar shumë gjatë. Unë jam njëri që protestoj prej... Ti menduje gjatë, po thuaje shkurt. Prej një viti për rritjen e pagave. Po. Unë e gjykoj, ashtë rritje e vonuar, e domosdoshme, por shumë defektuoze. Sepse shoqëria demokratike është shoqëria shanseve të barabarta. Se shiko, unë shof rritjen, presidentit i është rritur 66%. Kam llogarit sa 28 pensionistë. Pra, 28 pensionist, ata njerëz janë. Morëm kryeministrin, e është rritë 73%. Merë sa 3 profesor doktora në universitetet e në akademi. Po mirë, kryeministri di më shumë se profesorët. O, dakor, dëgjoj. Po ta marim e logikë. Unë vlerë. Ke një drejtus e misioni që e ka rogën sa 20 drejtus të tjerë. Ke më ka lidhje. Drejtus e misioni të shprivat, s'ke puna dje. Dakor. Jo, kësi s'ka punë, ka punë drejtë. Ka të drejtë zashtë. Mirë, marim tjetërin. Marim këtu deputetin. Deputetit i ashtë rritë 98%. A i mërte 1.130.000, 1.170.000, sa të që një mërte 1.100.000. Në dorë mërte ashtë. Po, ka i problem. E meriton deputetit rritën e pagës. Po, diri tani, pëse kanë heshtë ta 18 vjetë, vetëm se ka qenë, se ne edhim se qarë molli kemë posë deputet. Jo, 18 vjetë nuk është rritë roga, atë jemi të sinqertë. Nuk është rritë roga 18 vjetë. Nuk rritë roga. Po, se ke pas deputet që thëmë se ka dhe rogë tu. Ka i problem se shumica e deputetve kanë menagjuat të gjithë të ndërat, kësaj që tha me të drejtë, se ka deputet që thëmë se ka dhe rogë. Jo, ka deputet për të gjithë të kartonin. Dhe shumë, vetë të pratë. Deputet që si njështë janë deputet. Ashtë rritë kë komisioni shërbimit civil i 122%. Pra, që është kjo disnivel? Pse kjo këtë disnivel në shoqëri dhe nuk godet, sepse nëse këtu është bënë njërë marxiste,
Un kam diçka me zgjidhjet marksiste, masi i korov shelëm gjithë bota zhvillimit marksist, ne vazhdojmë të marrim. Shiko, këtu ndërhyn nga lart vëlla. Po s'ka ne kur marksiste zhvillimi. Një sekondë, një sekondë. O Lush, që të jemi të sinqert. Sot po kërkojnë kamarier me 1 milion lek dhe s'ka. Tani një kamarier dhe një deputet do marrë një rrok, ku do të them? Un jam me ty. Po po them që i si logjik. Me 900 euro s'ka lavazhier, s'ka. Me 900 euro. Këtu është shkaku që kanë debuar gjithë rinin dhe po vazhdojnë të debojnë. Po, përgjigjem. Kur rrin lëndër me studentë, me fëmijët e shokëve të mi, është e tmerrshme çka kanë bën bi rinin e Shqipërisë. Okej, okej. Tani ka një nonsens tjetër. Zvonc ministrave, drejtorëve, shefave të kabinetit. Ore është pa përfilçme në skedu. Jo, po duhet urit edhe atyre. Duhet urit edhe atyre rroga tani se çkuptim ka tani të funduar. Kush kur rritet paga e presidentit që bëhet shumëzimi i kësaj, bëhet shumëzimi i të gjithë piramidës. Po të tjerëve s'u shritur kaq. Po të urritet ta vashë. Po pra ne po të urritet ta vashë. Do të thotë se nuk e shritur sot. Prandaj është shumë defektuoze. Nuk e shritur sot që flasim. Shiko, një sekond, Lush edhe. Un kam një gjë që edhe vet Rama e kuptoj që kjo ishte e gabuar. Jo. Po ta marrësh holl. Po se mendonte Rama, mendonte Rama që është e gabuar, po votonte prondë njërin nga ata. Jo, ai tha që një vot kam unë, tha, bëni si doni, tha. Erion. Ai e kuptoi, shkoj, ai e kuptoi që është e gabuar, është e gabuar. Erion, e kuptoi, e tha vetë. Nga që e kuptoi se ishte gabim, bleu makinë 450.000 dollar. Mira, ajo është për të na ndihmuar ne. Po se ta bleu dhe sa lirë ekonomia. Liri 500. Është defektuoze vëllezër. Mirë. Pse njerëzit reaguan keq? Çfarë nuk kuptuan njerëzit? Tani. Çfarë nuk kuptuan njerëzit? Çfarë nuk ju shpjeguan njerëzve? Unë shpesh jam një komentues i rregullt në rrjetet sociale për çfarë do lloj gjëje që shikoj që ose është e mirë ose është e keq. Gjithashtu dhe në statuset e rajonit që shpesh herë debatojmë. Ka diçka. Çdo gjë këtu është e parafabrikuar. Që do thot, nëse Ornela dhe Erioni janë njerëz cilët meren me media dhe duan që imazhin tim ta ndreqin, bëjnë diçka të mirë, shikojnë 10 komentet e para dhe ka një lukuni komentesh njësoj si ato të parat. Këtu titujt e gazetave dhe të këtyre për të marketingut kanë tituj të tmerrshëm. Është pa besueshme. Çfarë po ndodh? Deputeti rrit pagën 100% për veten e tij. Po nuk e paj se sa i urrit policit burgjeve. Ka qenë dezinformim do të thuash. Dezinformim total. Plus që kemi dhe ca... Sa urrit policit burgjeve? Po i është bërë dy fishi, more, po ta shikosh. A, do me thënë si... Po i është bërë dy fishi, more, janë. Po të shikosh ke 50.000 lek, ke rritje për infermierë. Po bje se ka rritur... Po jo, pra, po të lutem, Erion, se do të bëjtë një vretje ty. Po mos të dush. Keni vetëm atë tabelën atje. Po ajo ishte kryesorja. Jo, s'është kryesorja. Po të tjerët na 0 deri në 1, 2, 3, 4, 5. Jo, miku. Po nuk e kishin me këtë mandat. Të lutem. Me 66 77? Po vetëm ka lidhje 66 dhe 77, asaj gjysma asaj 1.500.300 që rri, gjysma shkon prap për shtetin. Është taksi. Jo, është vërtet. Se një pjesë e madhe u shkon atyre me superpensione. Se pagon superpensione. Ja, këtyre. Po ai superpensione. Si bëhet ndarja superpensione? Si bëhet? Një pjesë është pensioni i zakonshëm, siç e kemi ne të vdekshmit e thjeshtë, një pjesë është pensioni suplementar. Do marrësh 20% pagës deputetit. Po. Qofse ke pasur një mandat, qofse ke pasur dy mandate do shkosh 30%, qofse ke pasur tre mandate 40%, te 4 50% maksimumi i pagës deputetit. Dalim një minutë, dalim se po dalim nga tema, po dalim nga tema. Jo, s'po del nga tema. Zotri. Po zaçe. Sa ishte rritur një pensionisti dhe me sa lek mund të jetoj një pensionist pa... O zaçe, jam dakordun me këtë, more, nuk e zhjith do të unë atë gjë. Ne kemi ardhë të komentoj këtë. Unë dua që pensionisti ta ketë 400.000 lek rrokën. Dënoj atë sepse duhet filluar nga pensionisti që po mos i voto, more, zaçe, si pensionist, mos i voto më, maskaret. Se ti shko një pari të votosh. Edi mirë disaj, ata që mjone, po jo këta, po voto tjerë pra po të them. Edi mirë disaj votoj unë, të lutën, dhe një, dhe një. Se po vazhdove të votosh ta, nuk do të rrisin ty pensionin. Edhe djemë të rije, vajzat e reja ka marrë Sorosin në nombrel, po të gjom një minutë mua tani, ta baroj unë. Votonua se më ka marrë mirë Sorosin. Nuk e diu se që ka bërë me ty, unë di që shofë shumë kesh informacion. Unë të them vetëm kaqë, që nuk është marrë fare për bazë pensionisti dhe fukaraj. Në 2025, do kesh, në 2025, do keni mundësin, që gjithë se cili, se ky është gabimi jonë, ne shkojmë votojmë për flamur politik. Të pra të, gabimi jonë që votojmë për flamur politik. Asnjë nga shqiptarë nuk shkojmë votojmë me llogari sa para kanë xhep dhe sa para i mungojnë nga xhepi.
këtu ka të drejtë. Në këtë pikë ka të drejtë. Por rini tani për se kotë. Ne bëjmë kam kotë në përmedia, ku shkon të kutia votimit, voton se si po mbron populluan Milani me Inter. Po populli nuk e mbron veten në Karaj. Them dhe një herë tjetër. Se po ti ishte ashtu do ishin në shesha. Dashur zotë, popull e meriton atë që i bën ai. Zotë, pra, e shikoni keni të njëjtën mendim. Po e meriton. Unë s'lush e meriton populli. E këtu pyeti Ornella, e meriton populli. Ja, o zotë, populli nuk proteston. Ky është një popull që është mësuar me hurin e Enverit, edhe vazhdon akoma me atë diktatë. Thotë sam, po. Vazhdon akoma me atë frikë, me atë mendimin që hëse do të mendojë qeveria, se kanë kuptuar që në qeveri kanë një punë të dallgaukët dhe të pastë. Ta dëgjojm Çiklushin. Nuk flasim për popull kështu, po po them vetëm një gjë. Ka popull që mendon ashtu, po ka popull dhe nga ande nga vjen familja ime që ka pranu internimin, persekutimin, shtypjen, pa buk, dhe i kanë mbrojt ato të vetat. Okay. Tu ka lidhje fare kjo. Tani, tu ka lidhje vetëm diçka. Si njerëzit thonë janë tifoz. Si luan Milani me Inter, i thonë PD, pasojnë dhe se i. Ali, e tham ato. Deklaratën e miku ton zotit... Dashnor Sula, Dashi Peqinit. Si e komentoni? E sulmuan e bënd copa. Komentin e pare dha kryeministri aty në parlament. Ora, ta thëmë një gjë për Dashin, me gjithë respektin, se Dashi nuk është burri keq. Jo, ne kemi mik. Po të unë e kam mik Dashin, mik partije, kështu. Ka një, do me nuk i shkon Dashit si format populizmi. Po të shikosh... Që ka të drejt, ka të drejt. Ore ka 1000000% të drejt, por të them diçka. E ka bërë Agronsheja e më përpara. E ka bëri, e bëri. E bëri Agronsheja, 4 vjet ja dha rrogën në disa jetimve dhe bëri shumë mirë. Pa. Dhe për ato u qua njerëzit e degeneruar, në është ajo që të themu nga e para. Mos u lodhni, ka histeri në rjetet sociale. Pa. Lush, një koment për deklaratën e Dashit. Edhe Bujar Leskaj. Deklarata e Dashsulës, për mendimin tim është korrekte, duhen rritur pagat e vëllezër. Jemi jo, paga, rritja e pagës do t'ja çojë jo... Por rritja e pagave, para se me rrit pagat, një shtet serioz, me minimum një seriozitet, dhe shteti më i nëpërkamën i kësaj bote në të skemën, pas taj rrëfutën rritja e pagave. Kosova, okej, dakord. Kosova. Të kontrollojnë oligarkët sa e kanë pagesin e punëtorëve që janë në punë, në prodhim, që japin tarë. Bashkosh me deklaratën e Dashsulës? Vetëm me pikën që thotë turpës që pensionet dhe nikma ekonomike është nga më të ultat. Kjo është e vërtetë. Ky është turpi kombëtar. Po me aktin që bën që do ta dhuroj. Është turp që shqiptarët e kanë qejf që ta kenë atë turp. Edhe po duan të turpërohen ashtu. Okej. Se po të mos doni do dilin në rrugë. A është populizëm akti që bën apo është thjesht kështu? Jo, siç populizëm është një konstatim i edhe një mendim i tij, s'ka fare punë me populizmin. Unë di që populli shqiptar nuk proteston për të drejtat e tij, nuk kërkon të shikojë. Po mirë, nëse proteston, shumë mirë ja bëjnë, çfarë do të thotë se është shqetësuar? Jo, atë, ore unë me inatë them, po mirë ja bëjnë. Nuk jam dakord, po mirë ja bëjnë, se nuk kërkon asgjë. Populli vdekur i pambuluar, s'del një herë në rrugë, nuk dalën gratë me tenxhere në dorë te kryeministria, do në rezdohet nga vetë. Po do shtaj kanë të nxerë plot? Ha, po si kur ta kemë plot? E sepse këtu, pra ndaj është kjo politik që i përzë shqiptarët nga Shqipëria, varfëria e forcën punëtore, pra ndaj e përzë këteja. Se ka i tërës... Unë do me thënë jetë në Tiran, por shikoj dhe realitetin jashtë Tiranës. Se kemi mi qokë, lëvizim, bëjmë, kemi familje, dhe po të themë vetëm diçka. Një popull që shkon të blej bukën me Benz 200.000 euro, Dalë më dalë se ne e bërë e populli me bëndës me 200.000 euro, ti që bëmë këtë qa për këtë propagandë, dhe nuk e propagandë bërë në bëndani. Po së po të bëjë propagandë, shkonë dhe bukën. Jo, morë shok, jo, po së të leonë. Si thaj, është një... Më në gjënë që mua. Po më gjërë mësin, unë të temë dhe një tjetër. Të thua shti që populli shqiptar shkonë me bëndës 200.000 euro, dhe i gjithi më bërë, po ka plot që ikin. Ora zotri, të popullit janë ata se janë armiqtë të dhe oligarkët atë shumë si thotë. Ora janë bërë shumë. Po nuk janë shumë ora. Si janë shumë ora? Janë apo janë 1% e popullsisë. Çfarë po thuare? Makinat e shqiptarëve konkurrojnë me anglinë. Çfarë po thuaj? Para 3 ditësh, u bë para 3 ditësh i koncert. Po pas mos la bëj zhurmosin se un jam më aftë se ti. Ose se si jam aftë se ai. Të lutem. Kur thua se është fyeri e madhe, për të gjithë njerëzit që të thua shkon me Benz, blen... Nuk fyeu njeri fare, a i thaf një fakt.
fyre komentare. Ka plot që vjen me Mercedes. Zaxhem lidhë komitetin e kandidatëve, ka diskutim. Dhe vajzat e oligarkëve dhe politikanëve dhe deputetëve mund të jenë ashtu si thot ai. Po kanë me gishtat e dorës zotëri. Jo, jo, janë me gishtat e dorës apo. Sepse qindra vila, mira vila në Shqipëri se si kanë vetëm politikanët apo. Po kush e ka? Shqiptarët i kanë. Cili shqiptar? Ata që janë, ata me pasaportën. Po jam dakord me ty. Ata që punojnë në shtetit. Po ata që janë që kanë vetëm pensionin këtu. Po zace, shiko, un nuk pajtoj me vizionin apokaliptik që shqiptarët janë të varfër, nuk e pranoj si ide. Ka varfrimur, buraj, ka të varfër, ka të varfër, por në përgjithsi shqiptarët të thyen kokën me lek. I ke parë në dasma, vrrrr. Pritoj sekonda një se... Të flasim me tonë më të ullët. Mos të më lërë lushit të gënjej se unë. Të flasim me tonë më të ullët. Me tonë më të ullët, po. Njerëzit e tyre në emigracion, që është baza e ekonomisë shqiptare e emigracionit, dhe rezultancat e tyre, ata mund të kenë, po ata që s'kanë njerin në emigracion, dhe në gjithë të lutë, dhe në gjithë të vdekur në shpim, basë 10-15 ditë që mbajnë erë. Jam dakord, edhe kjo është për të eliminuar, jam dakord. E këtë të marrën të parë njerë. Po ngrijet edhe një sistem edhe për këtë, për një mos të lënë njerëzit vetën. Ornella bëri pyetje, tha pse bërtasin ta, çka kanë? Kjo është pyetja. Pse përtasin njerëzit? Çka kanë? Sepse edhe un jam për rritje graduale, po t'isha un kryeministër, nuk do bëja estradë në parlament. Pra nuk do të thosha atyre që shiko, un vetëm një vot kam. Ti s'ke një vot, vëlla, se ti je vota, ti je vë e madhe. Pra nuk ke një vot, ti je vetë vota. Shumë mirë bëre mbajtë qendrimin tënd, dolën aloja i lekta të tjerë të arristin, ta futën si gjithmonë, dhe ja fusin aty të shkretin. Tani, unë kam te kjo këtu, e kam te kjo këtu. Rritja e rogave, edhe Lushi, edhe ti, edhe të tërë bjen dhe akord që duhe rritur roge deputetit. Sepse shumë minimale, Lushit vet jesh rritur 20% për 6 muaj. Leta ku ndërshtoj. Jesh rritur, ma. Tanik, Erion... Jo, do të vim me njëherë të këty, me njëherë sa po të ndalim në një hapësirë të shkurtër publicitare dhe takojemi me njëherë në pjesën e dytë mbas hapësirës publicitare. Mirë, jemi rikthyer në studio dhe në fakt pyetja që na rëndon tani është që mbas rritjes së kësaj rroge do të kemi deputet më të përgjeshëm, njerëz figura më të shquara, do të eliminohet ajo pjesa tjetër që për hir të vërtetës nuk ishte nderi më i madh kur i shikonim edhe të na përfaqësonin në parlament, a do të jetë kjo sita e mjaftueshme? Mendon se kjo është sita e mjaftueshme? Jo, Halitin. Sinqerisht më përgjigj për këtë. Unë flas sinqerisht gjithmonë, nuk është vetëm për këtë temë. Sot kemi deputet me mec, shurdh, edhe... Po. 80% e tyre. Po tani mos më ndërhy, mos fol fare. A, zaxhe. Po, dakor. Tani, ja. Zaxhe të kapi, zaxhe. Të kapi, zaxhe, të kapi. Dhe qorë, jo qorë që nuk shikonë, jo i verbër. Jo i verbër. Qorë në terë. Pa. Ke deputet që në 4 vjetë nuk flasin asë një herë. Për asë një qështje. Janë të preferuar këta. Dakor. Ka për 2-3 mandate. Ke deputet... Tani kjo rruga do i mbaj prap ta, se nuk është se do i... Ma lëta marri logikën, se do të dalë në një temë që do haj debat gjithë gjëja. Ke deputet që për 4 vjetë nuk shkojnë asë një herë të këzona ku janë zjedur. Dhe në bas 4 vjetëve, shkojnë një zonë tjetër. Ke deputet cilët nuk shikojnë baltën e atit që ka shkura ka votuar, me të mira se më të keqe, nuk shikon halin, nuk shkon në herë të ekspitali, nuk shkon në herë të hipoteka, nuk shkon në herë të policia, ku ka halet njërzit. Gjën që e kam bërë për 3 vjetë, gjdo ditë. Ke deputet cilët nuk bëjnë asë gjën këtë botë, për vetë se janë të grupi WhatsAppi që ngrenë dorën, dhe në fund fare nuk e kanë kuptuar fare se qëfar kanë votuar. Kjo rrok nuk du t'i shkoj fare këtë deputetve. Dhe si zgjidhet kjo punë? Du t'i shkoj fare kjo rrok këtë deputetve. Aji që rrik shumë e dorë ngritur kështu pa lidhje, aji ka realisht nevoj për rrogën. Por po të them diçka tjetër. Si zgjidhet kjo punë? Kjo punë zgjidhet kështu. 2020-ën, më falni, 2021-ën, ne kemi quar bashkë me Zotin Murrizin gjykatë kushtetuese heqjen e Hersit. Që është 10.000 vota, dhe sot kell, jo teorikisht, po kell 100% listat hapura, brënda partisë. Dhe kjo gjë zgjidhet, duke qërë ata njërës të mirë. Qonë në parlament njërës të zotë. Nuk qonë parlament atë që do kretari. Po tani kjo roga këtyret pa zotëve që janë shurdh me mes që ti e the, nuk duhet ju shkojë tani, apo? Roga do meren, janë marë, meren dhe do meren sa tjetë jetë anë administratë për njërës matufë.
do ketë gjithmonë njerëz matuf në administratë. Fix. Nuk e ndalojmë dot ne këtë gjirë të merë privati. Sepse sot konkurencën të them e merë privati, e merë juaj. Nëse do të ishe si gjithë tjerët, do ishem pun, nuk po e theme me në një institucioni. Po je këtu, se të ka seleksionu tregu. Administrata është për të lëritur, një në tre vetë është matuf. Nuk e di se për çfarë shkon në pun. Nuk e ka ide në fare, nuk di të bëj një meme. I tha, drejtor tha, ka ardhur një email nga Tirana, futën i brënda, tha. E kupton se për çfarë po flasin? Kjo lloj administratash. Kështu që ja lë zaçës me shumë dashuri. Po tani kjo nuk më përgjigje prap. Kjo paga nuk e selekton. Sakt nuk të. Paga nuk e selekton prap. Vetëm populli e ka në dorë ta selektojë këtë gjë. Nëse do deputet, të cilët duan të flenë gjumë aty dhe i zë gjumë herë nga kjo anë. Po ku e shikon populli këto se? Po shikon se populli gjithë ditën të lajme. Populli kërcen me lajme, gjithë ditën të lajme. Nuk e shikon populli, po ta them unë. Ha, zaqe. Nga momenti që votimet në Shqipëri bëhen, ose zgjedhjet bëhen me listat të mbyllurat, qytetari nuk di se për kë votar. Iku pra jo tani, ajo ha, tham. Dhe kryetarët e partive janë bërë kapo banda, jo nuk kur t'hapen. Puna se nuk janë eficient, mo zaqe, dhe paga nuk mund t'i shkoj një njëri u që është ineficient, do më thonë. Në këto po themi, pra edhe paga, të lutëm, paga duhet këtë meritokraci, a ka meritokraci paga, zaqe, të lutëm, se po e devion bisedën komplet. Ka meritokraci brënda deputetve kjo pak tani, a duhet që kjo pak shumë nga deputetve që me të drejt nuk flasin, nuk angazhon, ty ishet fare më. Ty ishet fare. Nuk ishet paga, more, se që shkët një ishet fare. Po ty ishet fare, më përsa kohë ajo. Kush e heshte? Kryeministri. Kryeministri, do më thonë. Kush kryeministri? Po ata po të mblidhe të keshi kryeministri, më kuptojnë, po i preket e gjepat ata. Nuk është faj edhe herë, nuk është faj rritje spalt. Po duhet këtë meritokraci tani, nuk jetë akur. Nuk e ndajdo në do të meritokraci, sa i thot, unë jam dhe unë jam. Këtë cilësia institucioneve që kemi, është fajke dështimi reforma në paga në pensione, është fajke dështimi reformave në sistemin fiskal. Na e qove shumë lartë tani, të lutëm. Më je pak përgjigjen për këtë pyetje që bëra. E pranonti, i pranonti Erjon Kristo. Dhe me keqja ju lutëm. Për jo se nuk po më përgjigjesh në pyetje, të lutëm. E pranonti Erjon Kristo që shumica e deputetve që nuk janë të aftë, ta kryen funksionet e deputetve, nuk e meritojnë hiç të rrogë. Por janë shumë të aftë për çfarë? Nuk janë shumë keq me ty. Nuk e kuptoj aty, ai është shumë i aftë. Nga momenti që ligji është miratuar për deputetët, s'ketë drejt ta dita diferencosh. Ok, dakor. Kanë shkua ata aty, s'ketë që u bënda. Jo, po, tani e gjithë po i trajton një deputetët si gjynaf. Kanë shkua ata. Ore, ata njerëzit aty, shiko të shpjegojnë gjë. Ata qohen të bëhen bashkë sot të majtë të djathë, konservator, progresist 102 vota të bëjnë 94 veta të bëjnë 94 veta dhe të ndryshojnë kushtetutën sot të qojnë sot të i thonë zaqen dhe të bëjnë mbret ata e ka ndorë të bëjnë mbret nuk po i përgjigjet asë njëri pyetjes në kokë a duhet të reduktojt numri deputetve dhe tjenë më funksional pra po hapra të përthoja unë dy ke 20 deputet të tepër të janë vetë për gnitur botë një të lutem e dyta po 20 janë tepër ky zotëria i shtën deri dje qytetarëve shqiptarë që zaqe është deputet dhe do votosh për zaqen ose për Ornelin, jo. Do votosh për Pëdën, për Pësën. Për zaqe 20 deputet janë tepër, po. Për mua, numri deputetve duhet jetë shumë i reduktuar. Shqipëria nuk i ka kapacitetet as nevojat më tepër se për 60-70 deputet. Shqipëria janë vendi vogël, popullësie vogël, por ka egziston këj problemi se këtu edhe kjo reformë e vonuën sistemin e pagave u bënë në mënyrën më të gabuar. Oke, të lutëm, do vi aty se e diskutuam një. Në vend që të maj fest... Ja të shpjegoj diçka. Mund këtë drejt profesori, po të temi jenë, nëse diçka ti do të shvlerësosh, mos e ullë numër rite. Rite? Aha, që të fërë të shvlerësosh? Do të shvlerësosh. Dabim e 200 deputet. Të kuptosh diçka, nëse do kesh 60 deputet, do kesh 30 bajraktar nga një anë, 30 bajraktar nga anë tjetër. Pa. Sot që flasin. Dhe këto 30 që do kesh, ta 60 do kesh Saliun, Edin, Lulin, do kesh po të njëtët. Ilirin, Monikën, nga 4-5 në shpi. Po se ashtu e kanë bërë ligjin zgjedhore, aty këtë drejt. Nëse do ditë shka, ta shdersosh, bëj shumë. Duhet reformë zgjedhore. Qëfar kriteri duhet vënd tani? Ka një kriteri, mërë që është shumë e thjesht, si që ka presidenti Republikës. Pa. Që e para e duhet t'jesh 20 vjetë, shketë qëtu 10 vitet të fundit Shqipëri. Nuk mund t'vishti nga avionit bësh deputet tu.
është ajo ideja 18 vjeç ke drejt zgjidhësh dhe zgjedhësh. Kushtimi deputet është unë gjatë legislaturës me popullin ka vajtur te zona kur zgjedhë. Ora ke beqindra ashtu më. Po si s'ka ardhur më, ne nuk i njohim. Po s'ka ardhur te lagja jote, po e ke deputetin e ke shtit, te lagja ime vjen. Kush ja paska ardhur një te lagja jote. Unë të them kush ka vajtur. Ora them konceptin o zaça, nuk them se po vjen. Si caktohet deputeti dhe si duhet caktohet deputeti? Deputeti për mendimin tim duhet të dalë të kandidojë vetë. Po të fitoj dhe të dalë shkojnë në parlament. Po të mos fitoj s'ka punë me partinë. Do të bësh deputet gallati, që mos të zgjidhet asnjë këta. Proporcional kombëtar. Edhe një herë, tu hiqet e drejtë. Si është kjo proporcional kombëtar, ne shpjego pak? Proporcional kombëtar. Zgjidhin partitë, prap, këtë duan. Po jo, me partinë, fakt ashtu është. Kokë më kokë majoritar, kush fiton të dalë? Kjo është zgjedhje. Po prap, ta do kesh, mërë. Se do bëjmë marrëveshje, Rama me Berishën do të thotë, te kjo zona do mësjellësh Erionin, te kjo zona do mësjellësh Ornelën përballë Halitit apo tjetrit. Qytetari si po ta shikoj, po një minutë zotëri, po ta shikoj qytetari që bëhet kjo me marrëveshje. Atëherë gjysmës së pyetjes parë të Ornelës ju përgjigjem në një mënyrë. Po funksioni, se tani si ta, domethënë, u rrit rroga, po a do rritet puna, ishte pyetja. Cilësia, cilësia. Cilësia, domethënë produkti. Po, produkti, jo. Po, jo. Do me thënë u rritë kroga? Do t'i njësoj, mërë. Ure, rroga të shritur për efekt koficientit. Pra, i që nuk flet, prap nuk do flasi. Po pëse, buta lashe i të flasi. Ornela, a e të ka, të lutem, a i është këputi administratën, të lutem. Për një milion lek më shumë do flasi. A i pa ja bërë 10 nuk qohet flasi. Dëgjo më dëgjo. A i është këputi administratën nga populli në përmjet ati portalit e Albania. Dhe nuk ke asnjë në punë shteti që të presi. Absolutisht. Po nuk din me shkrujt, mor, nuk din me shkrujt, me të plëtsuj shkres, mor. Pra, ne kemi defektet të mëdha jashtë zakonisht. Ato i Albania, sepse e futi kjo. Ja, tani, ajo si shte keqe. Ani mos... Mos të bemi tani si kur... Shko të të presin zyrë, dakor. Mos të bemi tani si kur të ndezin zjarin me... Shko shtë atakosh në zyrë zyrtarin? Kë zyrtar? Ta korruptosh? Po pse që të korruptohet? Jo. Nuk korruptohet. Po se se takon dot, se nuk korruptohet. Po atëherë ku do ta çaj hallin unë? Po ç'a halli, mos s'është me ç'a me halli kjo. Plotso dokumentat sipas asaj. Po zotri, qytetari do shkoj për 101 arsye. Ku morë se s'po shkon te doktori? Ç'fun ke ti ç'kosh tek ai tjetri më? Për çfarë s'e kam zgjedhur? Pse duhet? Kë ke zgjedhur? Atë që punon në zyrë, pse duhet? Ku dizen? Më thuaj, ku e ke probleme ta zgjidhje? Po le më të gjeni civile bie fjala. Po ç'a do të shkoj? Hapur e ke. A shkoj? A shkon? Po ç'a do të shkosh? Ti japësh 2000 euro atit? Ku sa që t'jap 2000 euro? Për qëfar të t'jap është tre pasaj? Jo, do shme që t'i dhe me jetë dokumenti që më duhet. Pa jo, za që se jeni gabi. I Albania është sukses, sepse ti largohesh nga sekserët. Ku si këse, tani janë bërë më të mëdhenj sekserët. Po jo, marë burë. Tani janë bërë shumë më të mëdhenj. Po jo, marë burë. Edhe njerë, të lutem, të shkosh të këzyrat e ASHK-s nga qëndra në bazë, duk të pret kur kush. Po le nuk e ka detyr me të prit, mërë burë. Ore, do më presi të më shkarove. E ka të ndaluar të të presi. Që e ndalove? Shko gjithë ditë të premte. E dipse nuk më pret se do vjenë prona të bregu, zotë të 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 kërkesë dhe kur të më presi. Po pritër se janë një... Po pse kush jeti të presi ty jashtë radhe? Ka radhe e punë? Ka radhe. Për qa du të presi ty? Po nuk shof të presi njëri, se vetë atje nuk shof njëri. Pa i ke gabimër pëse ti aty një rojë në gjithitë. Po të rri rojë aty. E disi shpunë aty bën një smetin asaj aty pozicionit politikë që ke pasur edhe mirë. Opozicion varë. Po u janë qytetar do të rri. Vete mund s'kam pozicion këtu. Tani të vjeni natë se spret ty dalë ndysha. Mirë bën që spret. Pse du të presi ty? Jo do të presi ty, ke drejt. Ke shumë të drejt. Shko atje të... Ty du të presi mua. Rita, Dyshja është një zonjë që i përgjigje të gjithëve. Dyshja ju përgjigje të gjithëve. Një shprerë mbi gjithë shka. Gjithë shka është këshu ka një muaj. Kisha një vitë që prisja të takoja arta në lame dhe nuk përgjigja asë njerë. Dhe zbëndet. A i nuk prerë dhe. I kërkoja juristë më nëzirë të topografë. Më nëzirë të ekonomistë për të pritur popullin. Sepse ti shkon të intimidosh atë. Si personazh publik. Jo, jo, ti je intimidus. Ke këtë. Tani e para, e dyta, e zuri karma jote atë iku fare. Kan frikë, mo, kan frikë. Se të priti ty. Ja shkruan. Zuri mallkimi im, ë. Lush, është administrata është e fryr apo e pa fryr? Administrata është tepër e fryr, është dy fish. Nga i, në një zyrë ku duhet jetë një, janë 4 karriga 2, e zbojnë asë gjënë dhe me keqë ashtë, 4 probleme, po i problem me 3 fjali. Ashtë shkatruen në mënyrë mjerane kapacitetet e administratës publike për shkak të këti munges reformën në sistemin e paga pensionëve e meritokracisë. E dyta,
rritja e pagave me besoni, po ne shitet sapuni për djath rritja e pagave, nuk ka kap vetëm atë mungesën e indeksimit të inflacionit në këto vjet. A nuk ka kapur as atë? As atë. Pra rritja e pagave nuk është rritje mirëfillt. E treta, o vëllezër, nuk është rritje në blok dhe kjo do ta thelloj më tepër pa barazinë dhe demokracia mundësia shanseve të barabarta. Ora kapitalizmi pra, është pa barazinë vetë. Jo, jo, shteti është i njëjtë për gjithë. Se social jo, dhe me këfleti. Jo. Shteti që ka thënë me kapitalizm të vdesim në auria. Qa thua, more? Me një mo, saqe. Dhe gëndiqa. Me një mo, saqe. Me një mo, ja nën minimumin e jote jetë. Atë kemi të dy, duhet të kemi minimumin. Ju them një shembull konkret sa rritet më paga si profesor doktor. Sa të rritet paga? Tani lutem pse po e ndërprisni Lushin. O Zaçe. Zaçe, të merresh me Zaçe. Oligarkë pra, oligarkë ti duhet ta uli pagën, jo ta rrisë. Po ju them se sa do të ndërprerë. Ju them se sa sofizëm e sa rrenësh kjo punë dhe sa sa të shkë do të pagë. Edhe kjo që më sipër. Shiko të shi, nga 2014 e mësot, muajin e kaluar më shtrit vetëm 26%. Pa. Në një kohë që vetëm indeksimi inflacionit është mbi 20%. 20% u arritën? Jo. Tani këtë muajt e fundit. Janë dalesat, u rritën muajt e fundit, këtë muajt se kemi morë ala, po ju them, mm-hmm. Pjestëje, a kam kolaj unë marrë një pik 227, pjestëje me 970. 1227, pjestëje për 970, edhe shifës se të del 26%. Po pensionistët sa ju rritë? Po pensionistët shumë keq vllapë. Ore, dëgjo. Ore, kolegu im Kosovë merr 1570 euro. Jemi në konkluzion tani. Edhe me këtë rritje nuk e arrim kolegun tonë. Të lutem konkluzionin, meqense ke fjalën konkluzionin. Konkluzioni është ky shoku. Po. Shqipëria duhet futet në një sistem të bëjë reformë serioze në sistemin e pagave dhe të rrisin pagat blok masi të ketë krijuar skemën. Futja në lojë, pagash, e në sistemin fiskal, pa rregulla loje, shkatroj vendin, si shkemi shkatruar parlamentin, ministrit, institutet, gjithçka. Unë jam për rregulla loje, për meritokraci. Gjithçka që është bërë është në funksion të ruajtjes së pushtetit. Nuk është bërë as për mirëqenien e qytetarit, as pensionistit, as kurkujt. Do të thonë pas ka mendu pozita dhe për opozitën. Bashkë janë. Bashkë. Ja, absolutisht janë bashkë. Ja, shqyrë më në fund të një mundje këthjelët. Ta një kuptova onë që kemi një kranë. Po pra. Jo, jemi ta mëmë në një kranë në shumë pika. Pra, kjo rritje që u bë, duhet fillore nga shtresa më vulnerabil, që janë pensionistët që s'kanë. Dëgjo, me një pension 90.000 lek, apo edhe 110.000 lek, apo 150.000 lek, duke marrë 60-70.000 lek ilaçe muaj për muaj për të jetuar, kjo është të vësh kujen. Po nga ana tjetër, po e them, po e deklaroj këtu, ua bën paqë juve pensionistëve, se jeni ju që e mbani këtë pushtet në këmbë, jeni ju që i votoni, jeni ju që shkoni të parët në mëngjes për të votuar, dhe pa ku bëjnë. Këtë Saliun apo Ilirin? Se më vetë ata pas kanë bërë. Po ata kishën për barë, pa ikur ata dy këta do jenë. Ose kanë bërë ligjin ashtu, dhe ne duhet kundërshtojmë ligjin. Jo. Ata i e ka kundërshtuar ligjin me fat. Të të them diçka. Po të lutem se s'ka. Ne ti e ke kundërshtuar. Konkluzioni? Konkluzioni është do. Për te humorit që mund bëjmë dhe për cilë edhe pak pozitivitet të kata që në ndjekin, ka diçka. Shteti, do më thënë, po themi, si ka ardhur demokracia në këtë vend? Demokracia në këtë vend ka ardhur me një uri shumë të madhe dhe me një kërkesë shumë të madhe për të kopjuar çdo gjë. Siç kemi kopjuar dhe ne edhe ndërtimin dhe shëndetësinë dhe ligjet e shtetit tonë. Po, që. Tani ligjet e shtetit tonë janë bërë aq të mira në letër, por aq shumë të pazbatueshme në përditshmërinë tonë. Qartë. Kështu që ajo që tha zoti Zaçe është realisht një gjë që duhet ta kërkojmë i madhi i vogël, kudo që shkojmë, kudo që dalim, kudo që takojmë, përcaktimi i minimumit jetik në vendin tonë. Nuk mund të ketë 30.000 lekë të vjetra asistent sociale, se është tallje. 1.000 lekë të vjetra në ditë, çfarë mund bësh dhe çfarë mund të jetosh? Dhe nuk jam pak. Okay. E dyta, pensionet. Ose duhet t'u japësh, si që kemi trumpetuar, shëndetësin falas, ilaçe falas për gjithë pensionistët, sepse falë tyre sot kemi trashguar një vënd me të mira dhe me të këshia,
ose duhet që një pension duhet jetë pa tjetër sa paga mesatare. Ke 400.000 lek pagën mesatare, duhet jetë pa tjetër 400.000 lek pensioni. Nëse tjetoj. Që tjetoj. Që tjetoj. Dhe treta, që është akoma shumë e rëndësishme, shqiptarët duhet të mësohen të mos jenë tifoz. Shqiptarët duhet mësohen që të votoj njerëz cilët japin zgjidhje problemeve tyre. Pa. Nëse do vazhdojmë të votojmë Haliti Edi Ramën, se e ka mikë, e ka shok, ose e ka që e pëlqen si personazh, Haliti 4 vjet nuk ka të drejtë më të flasë dhe të kërkoj llogari, se ja ke dhënë vetë votën. Okay. Kjo është gjithë gjëja. Po, shqiptarët duhet votojnë. Po ku të lën pensionistët e pasardhësit e nuk është faj, pensionistëve, jo zaçi, s'është faj pensionistëve, jo. Nuk është faj pensionistëve këtu. Këtu është gritur një, sistem që ti opozitën e ke monopol sot. Ata pensionistët e mbajnë. Po nuk është faj, ore ti e kupton ti kush e vë, kush ta vë emrin që të konkurrosh Ramën, ta vë Ometa o Berisha. Këta dy. Krijosh parti të re, nuk e krijon dot. Verdiktin Erion Kristo? Po, Anjer. Tani edhe unë si Valteri do kërkoj një falje për një të qeshur se her pas here njerëzit nuk kuptojnë atë që thua dhe mënyrën si e thua, po pse qesh ton, e kupton? Në qoftë se duan ta dim se qesh, është kjo, që unë qesh me ju që shisni votën dhe se hapni dot gojën. Po. Keni shit votën, keni shit shpirtin. Prandaj nuk ndjeni. E para, e dyta, votoni deputet dinjitoz. Dinjitoz. Jo ata që janë lyer me bloz, dhe e treta, reagoni. Nuk reagoni, 4 milion e kanë pak, 400 milion duhet ja vënë vetes rrogën. Do ndalem një hapësirë shumë të shkurtër publicitare për të ritakuar më njëherë me kauzën numër 2. Një çudi e madhe ka plasur më Ornella. Po, çfarë çudi e ka plasur? Ka ardhur një vapor i tërë me bisturi. Të tërë duan të fusin fikën në surrate, në trupe, e kështu të ndryshojnë atë që ka bërë natyra. Tani, para se të fusin fikën, si mund ta shmangim fikën? Po, a kanë një metodë tjetër? Po, edhe kur e fusim fikën, po e futëm gabim, si mund ta rregullojmë? Ç'a ndodh? Ç'a ndodh? Me një panel të mrekullueshëm si gjithmonë. Vjen Diola Dosti, ajo është mike e emisionit Bardhazi. E dashur, para se të mbrim, Për para se të mbërrim tek bisturia, a ka ca metoda tjera që ne mund t'ja u tregojmë njerëzve që lëkura jonë të jetë më e shëndetshme, që fytyra jonë të ketë një rritje të sasisë të kolagjenit, se vjen një moshë që na tradhon ai shkreti kolagjen. Ka mënyra. Ka mënyra. Ka mënyra shumë të mira, pa? Të cilat funksionojnë. Po i dëgjojnë ta, po si dëgjojnë fare? Tani, kush i dëgjon edhe kush mban një lloj qëndrimi edhe edukate le të themi në fytyrë, po ju ndihmon deri diku deri në një moshë të caktuar. Ka rezultate. Pastaj po, ka rezultate shumë të mira. Pastaj do duhet ndoshta pak ndërhyrje. Po. Vjen dhe doktoresh Dori Shamo, që do të bëhet mike e emisionit Bardhazi, mirë se erdhe. Ajo drejton faktikisht një qendër estetike shumë prestigjioze që të gjithë shqiptarët e njohin, e kush nuk e njeh Fronterën. Tani ju aty tek Frontera nuk keni bisturi, po keni ca gjëra të tjera që shmangni bisturin. Ne kemi metoda jo invazive që duam të shmangim bisturin, ku mund të shmanget? Po pse janë më efikase këto për shembull? Janë për pacientë të ndryshëm, jo se janë më efikase, janë për ata që nuk duan të shkojnë drejt bisturisë ose të duan të zgjidhin me mënyra sa më të thjeshta, pa dhimbje. Pa dhimbje. Ti s'ke bërë asnjë ndërhyrje vetëm? Ke frikë apo si beson dot njeriu? Jo, se kam frikë, nuk kam qetur kohë. Po edhe s'ka nevojë. Jo, mua më duket shumë mirë kështu me këto metodat. Madje kemi mbajtur me metodat jo invazive. Po. Po dhe dëshira ka qenë të provohet sa më thjesht dhe sa më naturalitet. Ai që s'të falë për bisturi pastaj është maestro Skerdi, ajde profesori dëruar. Tani, që të keqe ka kjo metoda alternative, po direkt e bisturia? Ka metoda alternative që mund të shmanget bisturia? Të lojt? Po, të lojt, ja, dhe këto radiofrekuencë, me ngroje, ftoje, i shpjegone, dhe doktorish Dorina, ka sa të duash. Nuk i vërë në dyshim që janë metoda shumë të mira, si fekundacioni... Ati unë dyshoj që Dorina nuk ka bërë ndërhyrje. Si fekundacioni artificial. Nuk e bërë asin ndërhyrje. Por e bën vetë. Ka më tepër lezet apo jo? Po ja ka kaluar dhe bisturisë tënde Dorina. Jo, po s'më dëgjova se ç'a thash. Ai më dëgjoi.
Qartë. Tha një për fekondimin artificial, ishte që ke frikë, më mirë mos ta dëgjoni. Mirë, po, ata në fekondim artificial... Për bën vetë, të sigurisht më lezet. Po, fekondim artificial, shkojnë ata që nuk munden të da bëjnë në mënyrë naturale. Sigurisht. Se po t'ishtë naturaliteti dhe ata do bëjnë. Aty e kam fjallën aty, janë ca gjerë që s'bëndot me makina. Pa tjetër. Nga ka lindur kjo mania për ta operuar të gjithë fytyrën, shikojmë vajza 16 vjetë që janë të njoma fare. Vërtet më habisin, ha? Dhe thonë, duhet shkojmë këtë doktor s'kerdit në bëj hundon. Ose të në fry buzët, ose të në heshi këtë, të në shtoj atë. Vërtet nuk e kuptoj. Është krijuar një trend i frikshëm deri diku, sepse fillimisht duhet të pranojmë që gocat të cilat janë të vogla, 16 edhe qoftë edhe 20, 25, e kanë atë freski naturale dhe nuk kanë nevojë që të bëjnë të ndërhyrje. Po se çai thot ai? Por un jam shumë pro ndërhyrjeve dhe ndryshimeve të cilat bëhen, për shembull kur ajo nuk e ka vetbesimin e duhur, ka një hundë të shtrëmbër e cila nuk i qëndron mirë në proporcion me fytyrën e saj ose në pjesën e veshëve. Por me të vërtet, kjo fryrja e buzëve ndoshta pak sa të egzageruara, apo këto baby botox në një moshë që nuk ka nevojë që të bëj baby botox, dhe për më tepër në një moshë ku mund të mbaj një lloj lifestyle-i shumë herë më të shëndetshëm dhe të kenë, le të themi, atë nivelin e kolagjenit siç duhet, sepse është mosha e re. Pra kur kalon një lloj moshe, le të themi që padyshim që do jetë bisturia në fund, dhe unë jam shumë e lumtur që jetojmë në epokën që mund të bëjmë këto modifikime, me të vërtet. Por nuk jam për modifikime të cilat bëhen ti bëjmë si AMG, si jo, jo, se e kam si vretja, unë po i bëjmë të gjitha AMG, zë këtë më fjatë. Modifikimi AMG të një për shumbull? Ja, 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 kjo është fjatë, s'po bëj emra makina, shë do të në që mos ullë vlerat makinave, por kjo, larkë qoftë AMG, ja, tjetë tjilë. Mua më ka me qëra fjale që the për moshin 16 vjeqë, mbaj mund para shumë vitesh, po? Kur dikur i bëja dhe trajtimet estetike vetë, më vjen në klinik një vajzë së bashku me mamane vetë, për duke me madhe në moshë kjo. Edhe do të bënd të buzët. E pare punë si kishte buzët si yllë. Të bukura, të mbushura. Shmania, mosh mania, nuk është puna se është mania, është ngrihuar në trend, do më thënë, është bërë kështë. I ke bërë ti do i bëjë dhe unë. Dhe unë nuk mendova... Dhe jam bërë kopi pjesë të Elvana Gjata të gjithë. Jam bërë të gjithë, do më thënë, bërë nga njëra dorë. Nuk është... është këntare shumë e njërë. Dhe me që unë jam fanse shumë më. Edhe... E mora, i thash, okej, do të bëjmë, ndër gjithë shpjegoa si se funksionon trajtimi gjitha, kur e pyta se do të përcuja skedën, në pyta për ditë tjene, kur pash 16 vjeqë, i thashun, ja, nuk bëhet, i thashun. Mamaja që më tha, jo, po ja, mund firmosun, mund firmosun për vetën tate, i thashun, kjo, deri në 18 vjeqë, do të lësh, thash, që trajtimet estetike nuk i bëjmë. Në 16 vjeqë, apo 17 vjeqë, mund të bët disa operacione në ato raste kur zakonisht e vuajnë shpirtërisht. Për shumë, ke dhe fëmijë të cilët janë të moshës 8-9 vjeç apo 10 vjeç, që në kemi operuar nipin e gruastime, sepse i thoshin veshlapush në shkollë. Fëmijët janë edhe qikë shumë... E kam ndjeshë, ka rejtë. Në atë moshë të vogël nuk kam mbaruar as fazari. Po jo, jo, s'kerdi, mirë, këtë rast e tregon me krenariti, po ke dhe raste që s'mund t'i tregosh ma ishë krenari. Për shumë, për para se ti qosh tek bisturia, pse nuk i sugjeron ti për shumëll që këto metodat alternative për shumëll që nuk janë me qpime, me... Ja, për janë dhe në base për moshe pak më të reja. Gjashtë në dita nuk trajtohet as tek ne. Trajtimet alternative... Aske ju shumë e vogël, jo. Shumë e vogël. Trajtimet alternative janë për disa gjëra. Sepse ti thua shundus trajtim alternativ, nuk e kaq, nuk bët, nuk... Po mi, unë da është pjesa më delikate që ka kryuar Zoti, unë them ati nuk duhet dërim fare. Përveç hundë dhe gjirit, normalisht që ka kryuar hundë, më ka kryuar edhe mu. Nuk kam, nërra. Ka delikuar të gjëra, që... Ka kryuar dhe ti që prish punë Zotit. Në rast e kur... Që i prish punë Zotit. Po jo, për të... E ndreq. Ndoshta nuk ka... Jo, në çdo moment Zoti ka qenë i vëmendshëm atë që ka bërë, edhe thot dërgon skerdin. Mirë, sa do janë modifikime të vogla. Janë ndim, janë ndim. Po, pse duhet jemi perfekt të gjithë, se ndoshta vetë të qenurit jo perfekt na bën të ndryshëm. Unë jam me këtë teori. Mirë, sepse nëse ai është një hundë shtrem, normalisht mund të modifikohet. Ideja është që ajo nuk ka një mënyrë alternative për ky problem. Jam shumë dakord. Edhe ne nuk i bëjmë perfektit, a dish sa herë nxjerrim shtremët ne pikërisht për të që mos jetë gjithë perfekt. Që të ruhet naturaliteti. Jo, unë shikoj vetëm rezultatin, do të shikoj vetëm rezultatin që realisht nuk dalloj dot. Emrat
të ndryshëm të botës së showbizit dhe duhet t'i afroj mirë dhe të dalloj është filani apo është fisteku sepse janë bërë pothuajse identik. Njësoj, janë bërë njësoj. Ky është problemi që ne duam të bëhet një model hunde. Ju i bëni një doktor, domethënë un nuk dua që të shoh fytyra që janë kaq të ngjashme, nuk e di. Mendoj që i gjithë problemi është që ne duam të dukemi si dikush kur ne kemi personalitetin ton, kemi elementet tona që na bën neve të veçantë. Si ishte kjo? Kishim bërë një meme, do thëmë dy foto ose po them emrat e vajzave të showbizit, shumë të bukura që të dyja, kishim bërë një meme. Zbulohet enigma e dy motrave binjake me moshë të ndryshme, edhe foto tjetër ishte unë që përja kështu që e baba këtu. Kjo meme. Kishe bërë unë njësojt gjitha. Po ti përna bësi alien, më. Pse, më? Po i bën të tërë njësojt, thot ajo. Po na bën të tërë, si sikur jemi kushërit parë. Po pse ti e ndryshe, po shumë vetës kam bërë, po s'kam bërë njësojt. Kam përshtypjen që shkojnë, edhe të doktori mund të shkojnë me një foto, besoj ke pasur këto raste të tilla që vin me një foto edhe i dua buzët si ajo kaj po mi pra lejnë një kuar që ta bindi me shkruan po por rezultati Dorina rezultati është që po duke njësoj nuk e kam tek pjesa që a i bën doktori njësoj apo jo puna është që si rezultat ato po duke njësoj kjo është gjëja që mua më shqetson duke njësoj nuk është vetëm hunda që i sistemona ata bëjnë edhe shumë botokse dhe po jam shumë dakord molzat janë një marje e dhjamit në format të ndryshme dhe vendosen në fytyrë, janë shumë gjëra që ata bëjnë. Nuk është sa e bën vetëm hundën dhe pjesën e dertë në kartë. Dakor, dakor. Kur vjen dikush që mund të ketë edhe defekt, edhe deviacion të frymarrjes të lindur. A i thuen rreziqet që mund të ndodhin sepse ajo është anestezi, doktor. Një sekond. 25 faqe konsensus të informuar dhe kontrat të firmosur faqe më faqe me klinikë. Ku janë të gjitha, dhe nuk është një që kam shpikur unë, po e kam nga konsensus informuar i shoqatës italiane të kirurgjisë estetike, e kam përmirësuar, e kam bërë në Shqipe të gjitha, dhe ka firmosur në çdo faqe të gjitha komplikimet e mundshme që ndodhin në këtë lloj zanati. Kjo nuk do të thotë që ne shkarkojmë përgjegjësinë tek pacienti, e ke firmosur, e tani është përgjegjësia jote. Jo, ne bëjmë maksimumin që rezultati të jetë sa më i mirë, qoftë funksional, qoftë estetik, por duhet të bësh maksimumin edhe ti si njeri pas operacionit, të bësh për kujdesjet që ne të këshillojmë. Kuptojmë. Dhe ka disa raste, në 5-20% raste mund të shkojë gjëja, që të ketë problematika të ndryshme pas operacionit, të cilat nuk varen nga mënyrë se si operon kirurgu, por varen dhe nga mënyrë se si reagon organizmi. Po të madhë një shembull banal fare. Një 80 vjeçar, së murët nga Covidi, kalon me 2-3 ditë me temperaturë dhe iku. Një 20 vjeçar, sëmurë nga Covidi, përfundon në reanimacion. Ku shi ka fajn? Covidi apo mënyrë se si reagon organizmi? Se njëti virusës? Jo, por mirë, në këtë rast ne flasim për dy gjëra të ndryshme. Në qoftë se flasim për hund funksionale, ka një mjek otorino kirurg që operon. Dhe në qoftë se është vetëm rinoplastik, mund të bëjë kirurgu estetik. Të janë të ndryshme. Atëre, ne kemi 30 kirurg. I ndajmë operacionin si pas eksperiencës që kanë kirurgët me operacionin në fjalë. Unë kam në klinikë kirurgët të cilët bëjmë vetëm hunda dhe vesh. Po, a i që është rinoplastik? A i që ka operuar këtë që ka bërë rinoseptoplastik edhe në funksionale, është kirurg maksilofacial që bënë vetëm hund edhe vesh. E di që e bënë, por që normalisht të vizita për para nëse bëhet e sartë. Dori të lutëm, ka në një ideal bukuria, ka në një, do më thënë, koncept që ti përafrohet pak dhe identitetit tënë, se nisur nga këto modele, për shumëll të qëfar, kujtë referohen edhe profesor doktorët e tu, kur bëjnë një modelim buze, për shumëll? Modelit të X personajji, apo qëfar i pështatet më shumë me karakteri, me individualitet? Ose në proposion me fytyrën, ka shikoj, e disi është puna. Sot, kirurgia estetike, për fat të keq të këtyre rrjeteve sociale, jo, për fatin e mirë, se ato ju kanë ngritur. Jo, jo. Për gjithë zvërtetës... Do t'isha aqë rahat, sepse në dje, unë jam... Po ju publicitetet më të mëdha, aty i bëni. Do më të gjosh dhe në fund? Po të dhe ti më. Atere, sepse mua më vjen një paciente, për shumull, që se ka i dem fare se që farë është kjo zanat, unë që kam vetëm universitet 18 vjetë, se kam bërë 2 specializime, një doktorat, edhe Laurën që kam bërë 18 vjetë universitet në Itali me lodit të gjitha, shef 2 budalëllë që në TikTok, dhe vjen me jep mënd mua për zanatin tim, dhe më thot mua, jo, po këtë ma ke bërë mirë dhe këtë tjetër ma ke bërë keqë,
ku jemi këtu. Unë nuk i kërkoj plaka gjiut, me gjithë respektin që kam, ti them me gjithë plakën kështu, me gjithë plakën ashtu. Kurse unë që jam profesionist... Ne vuajmë nga këto gjëra, japim mend kudo. Mirë, se kemi kështu. Ju është çështje kombëtare, ju nuk e tashmë me ju. Jo, ishte pacientë e huaj. Ka të drejtë të marrin mendim të çdo pacienti. Ju të duket se nga që të dhëm të duket sigurisht se janë më të promovuar mjekët e bisturisë dhe shumë më pak mjekësi alternative. Apo s'keni lekë ju? Si është halli juaj? Jo, sepse klienti ose pacienti në këtë rast do një efekt shumë të shpejt, edhe është i mësuar me atë ndryshimin e madh dhe ndryshimin në mënyrat jo invazive vjen shumë nga dalt. Po? Dhe normalisht do duhet që të ketë shumë punë, shumë ardhje në klinik, shumë trajtime, për të arritur atë që bisturia... Po lek shumë? Shumë lek për shumë? Duhet më shumë lek? Nëse ti mund të bësh një krahasim midis bisturisë dhe mënyrave alternative, besoj që do jetë i njëjti çmim, vetëm koha është ajo që ndryshon dhe naturaliteti. Sepse nuk bëhen të gjithë njësoj dhe forçon kolagjenin e vetë ose... naturalitetin ose është punë më mirë një vezë sot se një pulmot, do me dhënë... Jo, rezultati është i njëjtë. Fiton skerti, ku se skerti i është qënë vezë. Jo, për një pjesë gjëra është normalisht është i njëjtë. Se faktikisht efekti duhet filloj nga diola, do me dhënë të ndjeki metodat... A pasa, pikshu e dhe imi vendosë. Nga diola, tek mjekësia alternative, pastaj ke bisturia. Prap ke diola pastaj. Jo, është dhe diska. Jo, ata që parën të skerti pasaj për të qetsuar me të diola. Jo, ka diska shumë të rëndësishme. Do vazhdoj reciprok. Ka diska shumë të rëndësishme që duhet të kuptojmë që si në rastin e Dorinës për procedurat e saj që promovon, si në rastin e doktor Skerdit, të dy duhet të kenë një lidhje shumë të ngushtë me nutricionistët, sidomos për pjesën e ushqimit. As duan të shohim fare. Sepse jo, një sekond, ka një ne promovojmë dhe duam shumë që ti mund të shkosh për shembull të bësh të injektosh edhe një botox, po themi rastin më të thjeshtë. Por edhe për ta mbajtur më gjatë botoxin, për të promovuar më shumë kolagjenin brenda trupit, për ta ruajtur më shumë kolagjenin që ti i ke vendosur si për dhe për ta absorbuar më shumë, duhet të hash disa ushqime të caktuara që stimulojnë prodhimin e kolagjenit. Për shembull duhet të hash kivi më shumë, që e kanë vetë vitaminën C, që është një promotor i jashtëzakonshëm i kolagjenit. Kivi do zëbarku. Jo, nuk të zëbarku. E di kur të zëbarku? Zënja e barkut nga vitamina C për shembull. Zënja e barkut nga vitamina C tregon që trupi jote ka arritur ngopjen e vitaminës C dhe shkarkon. Domethënë nxjerr po tjetër përveç kivit. Që është diola. Kemi për shembull lëngun e kockave që është shumë i mirë që ka edhe kolagjen e glukozamin. Ajo është fantastike, sidomos edhe për personat tjetër. Ato që kanë një përmbajtje shumë të lartë të ujit dhe të elektroliteve sepse po shoh kastraveca aty, kryesisht ushqimet të ministrit të bujqësisë në Lushnjë, kastraveca pa sap. Kryesisht ushqimet që kanë ngjyrën e shile, sepse kanë molekulën e klorofilit, barin, jo lojt ati barit. Kje spinach. Por kemi spinachin, kemi brokolin, sepse përmbajtja e klorofilit, neve na kryon një mjedis në gjurën e mjekësisë një si mjedis alkalin, ku smundje që ndrojnë një hap larkë, dhe në të njëtën ko, ushqime që kanë më shumë gjyra, kanë përmbajtje të antioksiduzve. Pra, pa tjetër që pavarësisht zjedhjeve që pacientët ose klientët duan të bëjnë, duhet të marrë në konsiderat dhe faktin që edhe ushqyerja është pak me sinqeritet tani. Sa përqind e njerëzve mbasi ke folur ti me orë të tëra kanë thënë e ha. Jo, ne jam mali, ne jam sigur. Jo, ne ndërgjegjësimi është rritur. Ndërgjegjësimi është rritur. Ne nuk i marrim përsipër fare në klinik nëse ata nuk mbajnë dietë ushqimore. Nuk janë po, edhe nëse bën solar për shkak të kesh në kurrizimin të bebës, ata nuk i fusin fare diçka me çfarë vjen verës. Nëse nuk kanë atë. Jo, nëse ai nuk pranon të bëjë një dietë ushqimore. Sepse aty e gjithë puna që ti bën i diçka mungon te kjo Tereza, mungon edhe një psikolog, se ajo e kryen si funksion, po një psikolog mirë. Edhe kur kalon nga Skerdi, edhe kur kalon Askerdi, pa përshëndet të thonë që shikoj se përheqjen e rrudhave, pa shkuar ke shiringa, çfarë mund të bëjmë doktoresh Dorina? Përheqjen e rrudhave. Po kemi rrudha sepse ajo është stresi më i madh ke një zonjë. Procedojmë disa trajtime. Një është retouch, është prekja e kuqesh, është lazer, jo, me të prekme, por nuk preket. Është një lazer që është vetëm për kolagjenin. S'të bën keq ai, s'ka rezatim ai, s'ka. Për shkak të rastit që pacienti bën non-invaziv lifting ose bën lifting të mirëfillt në bisturi, ai nuk mund të bëj pjesën e dekoltes. Pse? Dhe ti po nuk e bën në kirurgji se nuk shkon. Dhe po ta shikosh ka shumë një nga ata tërheqin se çat fusin susta se çat. Jo, një nga ata që diferencon.
shkon deri në vendet e gushë me tërheq. Por që të... aty diferencohet, po të shikosh kush ka bër liftin. Domethënë edhe doktor Skerti nuk është aq magjistar sa thotë. Po duket kështu i diferenca, aty është pjesa. Si ke kurosta mami thon. Dhe ne them që ai filloi që në ose ajo fillon që në 35, 30, 35 në këtë mosh të stimuloj kolagjenin e vet. Dhe në këtë mënyrë shëndetshme. Po, pa tjetër, dhe pa dhimshme, bë 12 muaj viti, nuk ka dhimbje. Ka diola, diola. Edhe, pa, jo, po të si e shëqërë bënë, doja përstaj bënë. Bënë hajfu, është një tjetër trajtim që ne bëjmë në klinik. Qa është kung fu? Jo, hajfu është një procedur. A, që nga një tjetër, po. Se kung fu di diola duke. Stimulim në stresat lëkurës dhe bënë edhe një efekt lifting, por dhe përmison cilësi lë të betohme, disi më dukër se kur ke bërë një 100 gjilpora botox. Unë nuk kam bërë, mbaj mend që kam bërë para 4 vitesh, vetëm një herë për korrigjimin e kësaj dhe unë s'kam bërë asnjëherë botox. Kur më? Kur. Ke bërë vetëm këto, edhe ndërkohë ballin, paru dhe pak ballin sa aty e dallojon. Jo, pas ke bërë çik. Jo. Të betojmë që jo, mund të vish, domethënë atë ke praktik klinike në çdo pacient që futet në qendër tani ka klinike. Ja, ja, ekspertin këtu që pëlqen. Betimin. Doktori mund ta vërtetoj. Okej, Diola tani. Duket do të prishim. Diola si kombinon me doktoresh Dorin, po. Jo, ne nuk i themi mos bëjnë botoks ata që duan, por për ne nuk është një pacient që do të bëj botoks një herë në vit apo një herë në 6 muaj. Qartë. Dhe nuk bën asgjë tjetër. E kuptoj. Domethënë, kultura për ta mirëmbajtur lëkurën do duhet të injektohet. Kohëve të fundit ka filluar që të dali më në pa një kulturë që vjen nga vendet aziatike, siç është face yoga ose yoga e fytyrës. E po tash yoga për suratin? Po po, është bëj kështu si më. Edhe fytyra ka shumë muskuj. Ja për shembull, për të evituar rrudhat e qafës, është ky. Po, është që ngre gjun lart, po nuk e bësh hiç. Por në një yoga për gërritjen, kemi. Do të thotë me gjuhën të prekësh hundën. Po, ka disa. Vajtëse dhe mbaron. Më ka thënë Skerdi, ajë të ta e shumë. Jo, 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 pa e që provoj e këshume ato mbajtëse. Erion, të lutem, ja se po shpikon. Po për të evituar këtë pjesën e rënjes. Po, janë për shembull yoga face, nuk ka nevoj që të përdore dhe një aparatur e veçantë, po thjesht me afton, ose një luge gjellës që e fut frigorifer, edhe të nesër me pasaj e fto edhe bon. Së mos të pjesën në këtu për tank. Pra ka ushtrimet të ndryshme të cilat mund të klikoni në YouTube edhe të gjeni, por gjithmonë nga profesionistët. Dhe gjithmonë lëkura duhet të jetë me një, mund të bëhet me një lloj vaj ose me një krem natyral që ka përmbajtje vajore, po edhe vaj ulliri të shumë i mirë. Dhe sikur 5 minuta në ditë ne ti dedikohemi, pra ti jemi të dedikuar dhe të shikoni rezultatet e fytyrës përpara dhe pas, por do këtë pjesën e përkushtimit. Pra duhet ti përkushtohesh dhe ti dedikohesh. Jo, jo, jo. Do të thoya diçka tjetër, disi çështja për mendimin tim, në radhë të parë njeriu duhet të kujdeset për shëndetin e vet, njëra atë që ka brenda. Po. Dhe kur bëhet fjalë për dietat, ushqimin e gjitha gjërat e tjera, në radhë të parë duhet na shërbej ne të jemi të shëndetshëm. Po, apo dhe aktivitetet fizike. Po, tani të promovojmë edhe një trajtim që është zonoterapi. Sot më fal. Sot po ti shohësh njerëzit e kanë më tepër mendjen për tu për pamjen e jashme se sa të kurojnë. Ju e keni fajin. Ju e keni fajin. Po ju sepse i morët mend të gjithëve. Ju reklamoni ca femra model. Dhe të gjithëve ju duket vetja e shëmtuar. Shiko, nuk kam reklamuar se ti. Ne shikojmë femrën më. Jo, Arnela. Po ju e keni fajin. Asnjë s'kam reklamuar. Do të thënë ato ca hund që nxjerrim apo gjoksë ku diun nëpër rrjetet sociale, i nxjerrim me fytyrën të mbuluar, nuk merret vesh se kush është. Pse e promovon gjoksin e madhi dhe jo të vogël për shembull? Pse? Po, i promovoj, më fal, i promovoj të dyja unë. Kush ka gjoksin e vogël e bën të madh, kush e ka shumë të madh e bën të vogël, se ka dhimbje shpine për shembull, ajo është çështje shëndetit. Kjo është gjë patologjike që duhem. Por unë do të këshilloj. Si ajo shpreh gjithot kur s'ke bishta vën, kur ke ta heqin, si ajo. Unë do të këshilloj njerëzit në radhë të parë siç bëj unë dhe familja ime në radhë të parë të bëjnë ca analiza, jo s'po them ditë për ditë, por një herë në vit, të bëjnë ca analiza për të parë et për të parandaluar. Të themi diçka. Të themi diçka, neve vjet në tetor, që është muaji kundër kancerit të gjirit, të gjithë muajin ofruam gratis për këdo të bënte eko të gjirit. Shumë mirë. Po edhe neve mamografi. Bravo, ashtu. Bravo. Eko të gjirit. E diti tani që gjetëm aty edhe njerëz të cilët kishin tumor në gjirit dhe një prej atyre që edhe e njoft personalisht, u operua dhe i kemi shpëtuar jetën sepse po ta kishte lënë ashtu pas dore. Qartë. Po ne këtë bëjmë njerëzit do të bëjnë radhë të parë kujdes për veten e tyre sepse ka shumë sëmundje të cilat mund të parandalohen se të kapin në fazat e para.
Exact, exact. Dhe të kurohen, edhe të shërohen. Këtë që po thoja për ozonoterapinë që ne duam të implementojmë në klinikë. Ç'është kjo ozonoterapia? Ozonoterapia është një trajtim, është edhe sistemik, po dhe në pjesën e muskujve ose infiltrimeve. Prandaj na keni bërë vrim në ozon, jo pas keni marrë gjithë ozonin. Jo akoma. Akoma? Dhe është një trajtim shumë i mirë për patologji të ndryshme ose për mirëmbajtje të gjithë sistemit imunitar. Ti je shumë e fiksuar me këto, më fal Diola, shumë e fiksuar Dori me këto pajisjet e fundit që dalin. Shkon me vrap i ke në gjithë panajiret shumë ndërkombëtare, shkon e bledhë e sjell. Ti më shumë të mira për zgjidhje shumë. Shkon e bledhë e sjell, domethën. Mos po bën kështu gol me veten se shqiptarët janë të fiksuar ke ky ndryshim i mirë. Jo, shoh që ka filluar shumë. Ka ndryshim, ë? Po. Ka filluar ndryshim. Ka filluar një ndryshim shumë i madh dhe sa vjen dhe po provojnë gjëra, mbas edhe nga frika e bisturisë ose edhe nga dëshira për tu provuar edhe kjo. Çfarë friko dori dashur tani ndëryrjet e dikush po i bën tani, nuk po i bëjnë më doktorët estetistët, po i bëjnë parukierët. E kjo është për të ardhur keq pastaj. Kjo është pastaj. Po bëhet kjo është të tërë gjatë. Ti të jesh një person i mirë informuar dhe të shkosh jo të zgjedhësh doktorin për të shkuar, por të zgjedhësh një me gjithë respektin një parukier për të të fryrë buzët, atëherë mbaj buzët edhe ti. Ne kemi pjesën e ndërgjegjësimit ti e ke, pra ti duhet të dirë se tek doktori duhet të shkosh për 1, 2, 3, 4 gjëra dhe të parukirë duhet të shkosh të regullosh lakët. Të këtë për të skerdi se këtë më shumë meret me korrigime se me... Pikërish pra, pikërish për të posem. Bëj foto dhe googlo dhe shikoje. Është faj doktorve, është faj doktorve këtu, se doktorët është faj doktorve. Jo, është i klientë, jam i faj edhe për vrimën e ozonit. Ju e keni faj. Jo, për vrimën e ozonit e ka kjo tjetra. Ju e keni faj se nuk bëni bashk. Nuk do ja prek, nuk do prek tuaj. Ju e keni faj se nuk bëni bashk. Se keni të gjithë bizneset tuaja dhe shikoni si armik njëri tjetrin. Absolutisht jo. Po, absolutisht po. Sepse isha tek një parukeri aty ke lagja ime dhe dëgjova ku i thoshte ne i bëjmë të gjitha këtu me vetulla, me frurje buzësh, me të gjitha. Po çfarë jeti moj zonjë thashun? Unë s'jam as mjek e thas profesioniste, ta janë parukere. Edhe ne në salë të operacionin bëjmë permanent, plok, bëjmë të lëllyrje. Make up. Që mos tuaj që fajnë se kanë mjekat, se dermatologët duhet mblidhen fortazi dhe s'duhet i lejojnë fare këto fenomene. Po fare. Me ropë neve do të në shkojnë në parukeria. Lobime, duhet të ketë nërgjë i lobime, duhet të ketë nërgjë i si. Momentin që një person është i edukuar, është i kulturuar mjaftushëm se ka informacionin kur të shkojë Ornela, është gabim sot, pra tjetër unë e di. Ti je një person, po kam një problem me fytyrën time, shkoj tek doktoresh Monika Fida dhe i kam të zgjidhura. E di. Ke Riona Sheu, ka doktoresha pra. Unë e di kush janë mjekët. Po i dim pak veta, puna është duhet i dinë gjithë. Për shembull, do shkoje ti te absolutisht asnjëherë. Po ç'është ndërgjegjësimi pra, unë e di, po të tjerë që se di. Duhet kujdesemi, Skerdi tha çati bëjon skam. Po edhe diçka duhet bëj Skerdi se ka kode etike, ka borde, ka në të gjithë botën, kështu funksionon. Tani ky njeriu ti thua që duhet të di. Problemi shumica njerëzve s'din. Po mirë, se aq informacion sa për të futur në faqet e klinikës ku po shkon për të marrë informacion kush është mjeku dhe për të marrë një CV. Ora ai nxjerr për ditë na këto. Për ditë na unë kam parë për ditë dhe kam përshtymin që shumica janë na këto që shkojnë te dyqani bukës te gjenisti. Po duhet të zhvillim se të pak vetja dhe atyre. Jo, zhvillim se kuptojnë ata çfarë. Jo, se marrin çmimin më të lirë dashur, nuk i dhim se nuk e di, nuk e kanë informacionin. Nuk është çmimi ai që definon se kush do duhet bëj procedurën. Po patjetër në një vend të varfër patjetër është çmimi. Kur vjen puna, i kemi edhe më lirë ne ca trajtime estetike se ato që bën e parukeri. Duhet të di, jo vetëm për këto gjëra që bëhet fjalë për trupin tënd tek e fundit. Po un për shembull për vetë edhe për të blerë një spirulin, kur shkoj në dyqan, nuk kërkoj certifikatën ose kjo spirulina është e pastër, është bio, përderisa nuk bëhet në vendin ton apo jo. Është problematik që ne do duhet ta zgjidhim dhe me shtetin ton. Për shembull të gjitha pajisjet tona në shtetin shqiptar na detyron të regjistrojmë në ministrinë dhe në qendrën e komisionit të detyronave. Po. Se ty të vinë të kërkon nëna dhe babana. Po silikoni që vjen me çanta, më thuaj një klinik që e ka të certifikuar botoksi dhe silikoni, më thuaj një. Nuk ka. Ska, atyre, urdhëro. Po normal që do ketë edhe të tilla gjëra. Ajo që doja të thosha në fillim, atë që tha doktor Skerdi për pjesën e bërjes së analizave, është shumë e vërtetë sepse edhe nëse flasim për pjesën e fytyrës, fytyra është një hartë e organeve tona. Fytyra të tregon qoftë për shembull fryrja e syve ose pjesa e akneve ose rënja në pjesën poshtë këtu, poshtë tundës të tregon probleme me kolonën, probleme me mëlçinë. Po varet polikistike. Pra duhet edhe analizat, por një po them element të veçantë, një fokus të veçantë duhet të ketë regjimi ushqimor.
regjimi ushqimor sepse ne në fund ditës janë shumë të lidhura me shëndetin. Shohin këto dieta të shumë drastike. Jo, unë kam 10 vite që punoj, nuk kam bërë asnjëherë në jetën time një dietë drastike për të dobësuar. Me mua tako është një herë në jetë, unë arri në fazën që të ndërgjegjësoj se si duhet të edukohesh nga aspekti ushqimor, të edukoj frigoriferin në thonjza, pra të jap një lloj regjimi ushqimor që ti e ke gjatë gjithë kohës atë regjim, dhe kur ke një frigorifer të edukuar, do të kesh edhe një familje të edukuar. Kamparca dieta që thonë dy kokra bajame pik. Po kjo pika hajt, i themun, jo sa. Dy kokra bajame. Si mund të rinjë njëri ju me dy kokra bajame? Ajo është historiat e ushqimet, është e njëta e gjësi në çdo fush. Nutricioni edhe mjekësia janë këshu under construction, janë në përpunime si për gjithmonë. Me gjitha të, unë jam pro regjimeve të shëndeshme dhe jo dietave drastike, sepse normalisht po ngre dy bajame e sigur që të dopsohesh. Qështja është të dopsohesh shëndeshme, pa pasoja, dhe jo... Qa i bëni ati celulitit se celulitit... nëse ka një malkim për zonjat, është ne i themi klientve që paguani pas i ta keni hequr celulitin. Paguani? Pas. Mire, unë jam e pare që do paguajmë pas i ta kem hequr. Okej, okay, po do ma publikosh? Pa fytyrë gjithsesi. Do të doktori për shumë nuk mund ta heqë celulitin. Ju meshkujt nuk keni probleme me celulitin. Edhe stria doktori nuk mund t'i heqë. Me operacion hiqet diami. Jo, more leje, mos kimë ra kjo. Me operacion për shumë me liposucion hiqet diami, por celuliti që është stresa sipërfaqore nuk po diami si aman doktor, si është kjo tërheqja e diamit shumë me shiringo, apo gjë me të mëshkanjë. Jo, është me shiringo, është me pajisje, është pajisje. Se kam parë disa zonja që janë dopsuar në mënyrë spektakolare. Jo, po, ajo nuk bëhet, procedura për atë nuk bëhet për liposakshën, bëhet për të marrë dhjamin për të injektuar diku tjetër. Jo. Për liposakshën po i kemi fjalën, apo jo? Heqja me kanjul. Ajo po thonë heqin na barku ajo me shiringa, bët fjalë për sasira të vogla për të ajo është për të marrë dhjamin për ta implementuar ose në fytyrë ose në vende. Jo, heqin dhjamin dhe dobësohen më zonë. Jo, është pa janë pajisje që heqin dhjamin, nuk është ka të tjera, ka dhjamin për ta përdorur. Po tani dhjami duhet në çik organizmit apo duhet të kemi po, duhet pak sa çse. Shiko, këto dieta më të rënda në historinë e njerëzimit. Po, dietat më të rënda në historinë e njerëzimit kanë qenë dietat ku janë është rekomanduar heqja e yndyrës. Në fakt, po të shofësh edhe vetë qelizën, një qelizë, ne jemi ndërtuar nga triliona i qeliza, vetëm një qelizë, membrana e saj qelizore është shumë e pasur me yndyrë. Pra ne na duhet yndyra, edhe truri jonë është ndërtuar nga yndyra, çdo shumica e qelizave tona kanë yndyrë. Por edhe ne prandaj përqen gjëma me yndyrë, çik të gjyrë. Por duhet të zgjedhim llojin e yndyrës. Duhet të zgjedhim llojin e yndyrës se cilën duhet ta konsumojmë. Pra yndyra e cila vjen e skuqur nga patatet ose ku dëgjon suflaqet ose këto ushqimet e pashëndetshme që kalojnë atë procesin e të skuqurës që krijojnë substanca kancerogjene si akrilamidet për shembull, ato janë të rrezikshme. Yndyra që vjen nga arra, nga vajulliri, nga ullin, nga avokado, ajo është fantastike, është shumë e mirë. Por edukim, trajtim edhe bisturi. Po, i vështuam kështu, i vështuam. Ka një metodë të bisturisë apo e keni bërë dhe bisturinë elektrike tani? S'keni çfarë të shikon elektrike, po nuk është për prera, është për të kaguluar për të bërë gjëra të caktuar. Shikon për shumë tatut, me çfarë hiqen tatut për shumë? Ne heqim. Me lazer, po. Po, me lazer. Nuk hiqen me kirurgji tatut. Jo. Ka njerë që kanë figura që duan të heqin. Ka dhe metoda tjera për shumull. Ka është kjoj microblended remover për shumull, pashku ke lazer i fare. Ti thua vetëm për vetullën. Po. Po jo, po ka njerë që kanë trup, kanë gjyrat. Po, po, që kanë komplet, po. Ka me do zuremi në të dashur, ku kanë qënë 15 vjeqë. Metodat më të avancuara në kirurgjin plastike, cilat janë sot që si njojmë akoma? Shiko, kirurgjia plastike nuk është se njëhë zhvillime drastike një metodë kështu, një metodë ashtu, sepse nuk është se po shpiken. Çfarë po përdor bota më shumë sot? Nuk është se po shpiken pajisje të bërë, vetëm po u fut robotin në vend të njeriu. Ajo është. Çështja është teknika kirurgjikale që rafinohen me kalimin e viteve. Unë edhe para një muaji isha në kongresin e Shoqatës Italiane të Kirurgjisë Estetike Faciale në Trieste, se shkoj çdo vit atje për të parë më tepër për të diskutuar dhe për të parë problematikat e ndryshme që mund të dalin, sepse sot njerëzit në TikTok e Instagram shohin vetëm rastet e bukura. Qartë. E këtu është fajin, këtu e pranojnë. Idesun ka filluar një rubrik tani në TikTok, ku nxjerr ato problematikat. Dhe i shpjegoj se për çfarë arsye ndodhin këto probleme, sepse njerëzit thonë,
a bërë mirë apo ma bërë keq. E kuptoj. Nuk arrin të kuptojnë aty që bëhet fjalë edhe për ca fenomene të shërimit të organizmit, mbrapa krimi i indit fibroz, krimi i kalës kockore, apo tërheqje lëkurës, apo krimi aderencave brenda në hund, janë shumë fenomene të ndryshme që mund të ndodhin njëri tjetrit apo tjetrit. Dhe atje në kongres edhe këtë vit pash përsëri raste të ndryshme, por raste vërtet edhe të frikshme që për fat të mirë nuk na ka ndodhur, si raste nekrozash të indeve të hapur me teknikën e hapur dhe në të bërë me teknikën e hapur operacion. Do të thon kjo doktor se si kuptoj. Nekroz vdekje indeve, do të thon. Po janë raste ekstreme, shumë të rrallë. Po. Tani për shkakun edhe doktori do t'i sugjerojmë një lazer kirurgjikal që ne tregtojmë ose informojmë për Shqipërinë. Po? Si një përfaqësues të një kompanie italiane nga Firenze, Trio, që është për NT dhe për otorinën, për hundën, dhe ai mund të operojë me lazer pa hapur, pa prekur. Operohet hequr... hunda pa lazer, si për shembull hiqet kjo kocka këtu pa lazer? Jo, lazer kirurgjikal, lazer kirurgjikal që lidhet me sallën që doktori operon, por procedura që nuk ka ndhimbje, mund të bëhen edhe mosha më të vogla, koagulon vet, nuk ka qepje, nuk ka cikatrice. Ja për shembull si hiqet kjo pjesa këtu? Ja prezantojmë. Doktor. Aha, tani se lazerin po ta prezantojmë që ti jesh i bindur. Pastaj do na thuash. Okej, okay, tash i di dhe i lazer dorë. Tani i lazer me fakultet. Okej. Okay. Lazer me fakultet. Jo, nuk është lazer me fakultet, okay, atë nuk e kam bërë unë. Ka kompania në Itali ka kaq vite që e përdor. Deka e përdor një teçal, por këtu janë metoda alternative. Trio është lazer kirurgjikal, jo. Edhe ka shpjeguar edhe atë inteligjencën artificiale. Jo. Plasë për gjëra të ndryshme, jo. Foto aty mëse tani cila është oferta më e mirë që oferta më e mirë që ne mund t'i japim. Ne nuk e hedhim dot. Oferta më e mirë që ne mund t'ia sugjerojmë ndjekësve tan pa shkuar tek këto ndryshime drastike. Pra çfarë duhet bëjnë? Duhet ndjekin një ushqim rath parë të pranoj veten siç janë. Ta pranoj veten siç janë, shumë e rëndësishme kjo. Ta duan veten ashtu siç janë. Mund të korrigjohet. Po. Pa dashur, do të thënë, pranon veten e vet siç është, duke u korrigjuar defektet minimaliste që ka. Po. Dhe pa dashur të bëhet një tjetër njeri. Po. Dhe mos të kërkojnë që të bëhen në mënyrë identik me një personazh tjetër, sepse duhet të ruajnë personalitetin e vet. Ne jemi të ndryshëm, prandaj jemi të bukur. Edhe bota është e bukur se ka ngjyra. Po se dhe ke dhe çfarë ofron duke qenë ndryshe. Edhe shumicën e rasteve unë dash karakter, o, doktor. Mos e bëj kaj shumë. Kush do që e ka fiksim? Në klinik, me zërë nuk i marim, janë pacientët të cilët e kanë vendosur në rrethë parë në mendjen e tyre që ta bëjnë. Dhe kur vinë, aty i kanë ndarë mendin për shkak të. Ke pasur raste për shkak të që ke pat një unë që s'ke pasur ti bësh asgjë? Po. Po çai ke bër? Ne kemi. Apo thjesht e ke hapë ke mbyll. Shiko, jo. Nuk futet sallë operacion njeriu kur pa i folur mirë një herë. Para ca ditësh, para ditës më sakt, kisha një vizitë me një pacient i cili bashkë me të shoqen ishte operuar më përpara, para ca vitesh për hundën, nuk i pëlqente rezultati dhe donte që ta përmirësonte, ishte për diku tjetër. Po. Dhe qoftë dy kirurg të mirë që e kishim parë, po akoma nuk ishte mbushur mendja mirë, erdhi edhe tek unë, i tham qartë që do të kesh një përmirësim të rezultatit, por mos prit një ndryshim wow. Ai kishte ndarë mendjen se donte që njerëzit ta shohin që unë do të kem ndryshim wow, veç me ta pre hundën totalisht. Me ta heq fare. Por që ato që donin, do të thonë që shumë problem. Mos pranim rezultatet e parë se njerëzit kam përshtypjen duhet punoj me trurin e njerëzve, jo me është edhe kam përshtypjen. Në raport kanë filluar dhe burra tani bëjnë ato gjërat? Po. Po në raport kush është, domethënë, më tepër femrat, normal femrat. Grat. Po më tepër grat. Djola një konkluzion që t'ja u themi të gjithë atyre. Unë patjetër që do flas për pjesën time që regjimi ushqimor të shëndetshëm, ushqime që kanë më shumë ngjyrën jeshile, mos të heqin dorë nga këto, mos të mbajnë dieta drastike, është shumë e rëndësishme të hidratohen mirë, të marrin vitaminën D. Po vjen dhe vera tani. Mjaftueshëm pikërisht edhe pak aktivitet fizik, yoga dhe për atë pjesë psikologjike, nëse jo që të shkojnë te psikologu, por meditimi është një armë shumë e fortë për ta dashur veten, për ta pranuar dhe për të qenë konfident mjaftueshëm veten e tyre. Shumë interesante kjo. Doktore? Pra, po ty dalon. Të pranoj veten siç janë. Ta pranojmë veten siç janë, po. Në qoftë se nuk pranon atë që je, e ke të vështirë të pranosh edhe ndryshimin. Sado i mirë të jetë ndryshimi. Është shumë e vërtetë kjo, po. Dhe ndodh nganjëherë që njerëzit vinë, kanë pritshmëri, mendojnë se problemi po marr si shembull hundën, problemi gjitha problemet e jetës ti janë tek hunda. Jo po kam humbur vetë besimin, jo po s'më pëlqen vetja, nuk ndjehem mirë me shoqërinë, nuk ndjehem mirë me tjetrin.
Mos prit që një ndërhyrje kirurgjikale sado fantastike të jetë, do të zgjedh ty hallet e jetës, problemet që ke ti me veten tënde dhe raportin që ke me të tjerët. Nëse ti nuk pranon veten ashtu siç je, nuk do të pranojnë as të tjerët ty ashtu siç je. Nëse ke për të ndryshuar, dhe njerëzit duhet të ndryshojnë, por nuk duhet të ndryshojnë nga pamje, po duhet të ndryshojnë dhe të përmirësojnë këtu edhe këtu në radh të parë. Se s'ka nga ai operacion? Si? Se nuk bëhet operacion ajo. Jo, chat GPT, do të thënë për që chat GPT gjen aty. Okej, no, ai është gati. Dori? Të na japin mundësinë të korrigjojmë gjërat të vogla dhe të besojnë tek naturaliteti i tyre. Shumë e vërtet. Jep verdiktin Erion. Do bësh një ndërhyrje ti? Unë? Ka kaq kohë që lutem. Ai ti më e lutur, ai më e lutur për të mbjellë flok këtu. Nuk kam kujt ta prish mendjen në këtë moshë. Kështu që nuk të çosh në mëngjes, të çosh thua çfarë mrekulli që ka bërë. Po ne mund t'ia trajtoj flokët aty pa ndërhyrje. Unë shikoj vetëm, trurin, nuk shikoj tjetër. Ti trajtoni flokët pa ndërhyrje, kështu që janë në rregull. Unë jam siç dhe këshilli i tij. Ka seanca që aty ti forcohet dhe ti dali floku i tij. Ë. Mund të bëhet edhe një provë. Po ç'e dua? Me zi po preti bjene ato që ka. Unë për zofi edhe ka që edhe i kam bezdi. Është rezultative në një zonë që s'ka flok fare duke. Po, edhe në pjesën ku ka alopeksi, të rëna nga patologjitë të ndryshme. Mbin aty? Po, mbin. Mbin flokë? Dhe në farmasë, thime atë që është, dhe në farmasë, se që se ka ngordhur një rënjë flokë, s'ka burë në. Jo, e mërët nga fjetë poshtë dhe injektohet sipër. Ajo, dhe? Po, edhe është produkti, po pa tjetër. Mbjellje floku, do thënë është trapianti flokve. Jo, nuk është trapianti. Po stimuloj rritjen e rënjëve të cilat kanë ngordhur këtu, nuk ekzistojnë më. Trapianti flokve është një procedurë që bëhet ose robotike ose fije më fije. Kjo është procedura. Kjo si e bën? Kjo bën, ka dhe produktin e vetë, mjekësor, farmaceutik, që përdoret për të nëzitur edhe forcimin e rënjës tënde, po dhe për të dalë rënjë re. Do thënë, në qëfëse unë atë e kaloj, ku di unë këtu... Për shëmbu, të gjithatorë trajtimet në trajtimet, po pa tjetër. Që nuk përdoret, edhe ne përdoret... Skerti, më duke të se kemë bërë... Më duke të se u bërë për klienë për të kolegë. Nuk bëhet vetëm nga juve, bëhet nga mërë e përkatë, me doreza, jo, përdoret në procedurë shumë nga regullë. Në një zonë ku s'ke qime, do thënë, si mund të dali në qime, do thënë, kur s'ka rrë. Po, më ka thënë që mbjellja e flokëve ka një dhimbje kështu të latashme. Kjo është magji e shkencës, Skerti. Ka një dhimbje të të mërshme. Jo, dhe ka një procedurë post që është pak të 5 dhe i në 6 ditë një javë që ti do duhet të bësh trajtimet përkatëse për të procedurë. Që kjo duhet jetë më pak e dhimshme, do më thënë. Së është fare dhimshme. Së është fare dhimshme. Ne vetëm dhimbjen kemi në kundërshtim. Duke falderuar miqtë e shkëlqyer, unë them kështu. O goca na shastisët fare, nuk po marrin vesh në fytyrë, përveç buzve, keni në një gjithë tjetër se ka zënë buza gjysmën e fytyrës. Nuk e di pse. E dyta është ajo batuta që shqiptari kur s'ke bishta vë, kur ke bishta heq. Pa. Fix ka ndodhur kjo me Skerdin me Shok, që kanë filluar të vënë bish kur s'ke. Janë bërë ca njerëz si ato bufet e komunizmit, këto si mbajnë mend, po ne që jemi të lashtë që i shtonin, se ishin të vogla, edhe i shtonin, bënin si shtesë. Dhe fundit fare ka një të futme në këto burrat, se on Kastile pyeta, si është raporti? Edhe burrat paguajnë parat për këto gocat, po për vetes bëjnë gjë. Kushta? Se ngelen pa lek. Edhe kjo është e vërtet, por në përgjithësi e kam vënë re se goca ka me buzë të mëdha, burr me buzë të mëdha nuk kemi parë shumë. Po çe domur? Po ka burra me buzë të mëdha. Pra, e shikoj po shkelet barazia në tender. Mi ishte emisionit Bardhazi, kjo ishte Bardhazia për sonte, miru takofshim të më tunë.